Borno i nderuar. Dështë me të vetë për shemull, a është edhe ju me si pas e këti betit, apo si pas te Si pas islam, një po. po, po, si pas islam, një prind që s'ka fëmis, ti ka dhënë Allah, edhe me adaptu në i kanë, me marë në i kanë, a është edhe ju me? Shumë pyetje e mirë me dhe. Fëmin, për shembull, burri jam s'ka fëmin. Allahin Kur'an ka shkruar. Një kun kujdu i jap vajza, kujdu i jap djem, kujdu i jap vajza e djem. Ai të kuranon, kuj të du, hiç nuk i jap. Tash, nëse burri e ndon me marë një fëmi me adaptu, ai mundot me marë qikën e vlaut vetë. Ose unë e mundi me marë djalin e vllaute. Burrim nuk guxon me marë djalin e vllaut vet, sepse djali i vllaut vet me mua i takon mu martu me shëriat. Apo kuptoni? Po. O, por, unë e mundi me marë jo qikën e motrës, për shembull ti na shqiptar të japin motrat vllazni, send i japin një na tjetër, çohet motra apo stafat veç për motrën me lind një fëmijë, për shembull, ose vllai thot a bre vlla, mos s'ka dhën Zoti që apo stafat për ty kom e bën një fëmijë, kom e ta dhën prej kunlakit, prej bebes. Pra, nëse i përket faljes e vllatit në Islam, vetëm kjo më një bëhë. Por, nëse e marë unë një fëmi prej kësaj jetimores, e marë një djallë. A i djallë i rritët, unë jam për shumë 30 vjeqare, djallë i bëhet 15 vjeqare, him bëllik. Unë duhet me nejtë si me avale, unë duhet me nejtë si para një të huji. Sa i nuk është as gjaki, jem as fisi, jem as kërkushi. Unë e bon 40 vjeqar, a i bot 20-22 vjeqar, a i është i huj. Ama unë e kumë rrit, unë e si. Ti mundesh vetë nëse ja jep gjinin, pra ushqimin ja jep, qumshtin. Po gruja që ka nuk lind fëmi, ajo nuk ka qumësht. Nuk mundet me pas, natyra ashtu e ka kriju. Por, sdash, si mas e hlibetit, si mas e hlibetit, unë mundi me marë një fëmi për shembul, një fëmi femër, jo mashkull, femër, të huj, këto po thëmë si mas e hlibetit. Por, kur të rritet kërë fëmija, bëhët në bëllykën, atëherë, ai baba i vetë, qaj baba jo, po qaj mashkulli, që donë me marë këtë fëmijë, a e bon një qah. Një qah formale bon, kinëse atë vajzën e ka si grue, jo si e vlatë vetë. Por, për kësi raste, duhet kërë një qahi. Pra, sa me mund, ajo qika me nejtë lirë me babën e vetë. Por, nuk e ka babë, ka njërin e hujë. Por, mas i veç gruja po donë me marë dikant për me bo birë shpirti, gruja nuk guxon me marë birë shpirti djalë, sepse kur të rritët, ajo gruja i takon mu martu me ta. Po, tu pas burin, gruja s'bon me dy burra. A, burri e merë një qik adapton një jetim, shumë mirë, se va bon. Veç duhet me ditë nanën, babën ka një ka, mundësisht. Që në qëse nuk e din ka një ka nanë, babë, është shumë gjuna me adaptu. Sepse ai fëmi nesër mundat mu taku me vlajnë e vetë, me motrën e vetë, me bo martisë. Pra, burim mundëmi me marë në një jetimore një vajzë, jo djallë, sepse djalë nëse e marim, si që thash, kur të rritë djalë i bëhet 18, unë jam 37 vjeqare, ai djalim takon mu për grue, unë duhet me majtë havale për e atisë, ai është i kuj. A nëse burri jam e merë një fëmi femër e adapton, atëherë duhet pa tjetër, kur të rritë taj fëmija, kur të himë bëllik, aj femra,
Burim duhet me qit një qah me ta. Po, kjo zdo me thonë se na kemi keq kuptu një qahin e përkoshën. Pra, ky një qah i përkoshën është vetëm sa me u birësu, sa me u mës me pas havale njëni me tretin, e jo që e ka atë fmin grue. Po, vetëm e ka që shtu një qah sa me kon lirë, po numrohet si gruja e ti, jo si qika e ti, se qik se ka faktikisht. Që kjo një mënyrë, tjetra mënyrë, tjetra mënyrë është për shembul, ka një, këtojnë përsi masë e hlibeti, ta shedi që i kanë më tranu njerëzë, që ke bon pykjen shumë interesante, po une po pa tjetër e japë si masë e hlibeti se rima sa saj. Për shembul, burjem s'ka fëmi, në realitet unë s'kam fëmi, por, unë i thëmë burit e më bala unë s'pëdu, nuk pëdu ti, nuk pëdu ti me marrë edhe një grua tjetër. Se na dy pëduhemi, kemi pasunise. Edhe burit thotë, bala dhe unë e ty pëdu, qka ka raste? Ka raste, ku për shembul, ka gratë e veja, edhe me ato mundët mu marrë vesh me ta, që me pas një martes me ta, një martes 7-8 vjetë, ajo me a bërë një fmi këti burit, edhe masë burit tem për shembul, edhe masa ne atë fmin, une me a këshyrë. Kjo edhe në toka tona shqiptare, është bërë për para, kanë martu gratë e dyta, edhe jenë martu me gratë, edhe mande jenë da, shapëdi, ja kanë martë fëmin, ja ka dhonë fëmin vetë, ama duhet me pas martes me një grua dytë, që se une nuk du me pas edhe një ortake në shpi, atër buri jem shkon përkosisht, e bon për 2-3 vjetë, për 10 vjetë, e bon një martes me atë gruan, për 20 vjetë, së është me rëndësi, edhe e bon një fëmi me atë gruna, i ka 5-6 fëmi të vetat, në Arabi, në Irak, ka plot gratë e veja, ose martohet do me thënë me atë grue, edhe bon fëmi me to, mandi i thot, a ka mundësi, ti mas i ki 5-6 fëmi, këtë fëmi me maqyrë gruja jeme po. Kërrejt është martesa marveshje. Ndash kjo martesa që jo martune me burin, me darsën, me krushin, me sëndë, marveshje, ndash kjo martesa me një qah të përkohshëm, edhe kjo është marveshje. Besoj se jam e kjartë, ama fëmin që nuk ja di nënën, duhet vetëm mashkull, s'mundesh me marë, femër mundesh me marë, po prap burit tonë di takon me marë për grua. Ka pas raste në Gjako, një plak, gru hala, e ka marë qikën e vllaut, dvet. E ka marë bi shpirti. Edhe kur u rrit qika u bo shumë e bukur, shumë e mirë, edhe atër kam pas fukarallëk në Gjako, edhe i tha, kjo gruja i tha burit, e ka martu, qikën e vllaut, mandej e ka martu për burrin e vet. A njerë e ka marë, e ka rrit si birë shpirti. Kjo në Gjakov ka ndodhë, si bi i shpirti. Kjo ka ndodhë në Gjakov. Plaka, u plak shumë, mandej ajo u vjetru, fil, patja do smuje, kjo që ka u rrit shumë bukur, se e ka rrit, hala e ka rrit, mandej tha, mere tha burit vet, tha bone gruet. Edhe që ka u pajtu, u martu, a i njeri 30-35 vjetë, kjo që ka 20 vjetë, u martu, kaqë. Besoj se që to janë bajram me ehlibet, si mas islamit ehlibet. A ma bon dalimin e tarikatit, tarikut halveti. Shiko, tarikatën koso janë të njoftura 12. Vetëm melamit janë një prej tarikateve që janë bajagi të lidhën me shëriat,
Dhe ata kur se lojnë, as namazin, as kur gjo, mirë po nuk i kanë futë mërënda në tarikat. Bile ku thuhet që a i themelusi me lamimve ku shka qenë, thuhet se kur janë mbledhë 12 shehlirë të 12 tarikateve, edhe kanë qitë me një saon, kretë kanë i lullë 12, kur ja kanë qitë kapakin, Melamit nuk i kanë lënë mrenda në këto tarikate, Melamia e ka marrë një lulë, e ka qitë përmijat ka pak. Do me thonë, na jemi Melamit, ashtu e bojnë vetën, na jemi lula e krejt tarikateve. Nga një aspekt mu më pëlqenë, sepse ata janë më të përpikë, sa i përkjet punës namazit, studimit, janë mirë po, tarikatët janë 12, në kohën e profetit, po ju të regoj une, se vetë në tarikat kur nuk jam kanë, kum pas shansa me hynë tarikat, të lypshëm, thëshëm, hajta provoj edhe qëto që ka, o duke me adhon bejatin shehit, po unë kur i pytë shëm ata shehat e Kosovës, thëshëm, ku, që shmi adhon une bejatin, e tjera, mos të flasë, mu dokshin që kanë namazë, kanë zekate, kanë shamia, gratë i kishin pa shamia, dhe shumë, jo, do shta sashtë okej, okay, ama njerëzit shumë të mirë, tarikatit janë njerëzit me tërbije, me kulturë, kanë edukat, janë shumë të lidhë me zveti. E këto tarikatit në kohën e profetit nuk ka pas. Hasan Basriu, që ka jetu 3-4 vjetë me profetin, Kur është bo lufta në Sifin, lufta në mes Muavijut edhe Alijut, imam Alijut, aty që ky shehi, Hasan Basriu, është i pari që ka kriju teqe. Që është ka kriju, i ka thonë Alijut, ka thonë, po, Aliju i ka thonë, hajde, meri njerëzit e tu, se o kanë djetar, hajde, kap një armët, se jemi në zorë për i Muavijut, 70.000 Musliman me zvetje në mëjtë. Ai Hasan Basriu, që e kanë shumë e mërë këta tarikatët, që ka jetu 3-4 vjetë me profetin, ma ndej ka jetu me imam Aliun, ai që është ka i thotë, ja di qka, edhe Aliu është po falet, do me thonë me namaz, edhe ti, thotë që re krason, namazin Aliut me të Muaviut, thotë ma mirë, thotë ju luftoni, une po shkoj po tërhiqem, Edhe çka bo ata i tërhiqet, mirët me dije, mirët me ata, mirët me këta, ama gjihadin nuk e pranon, e kusht për me jetu me një shtetë, në momenti kur kërkohet një dihma, ti duhet me pas gjihadin. Ndërsa, pra teqen e parë e ka kriju Hasan Basriu. Ndërsa, tarikatin e parë e ka kriju Ahmed Kaderi, është tarikati Abdul Kader Gjelani, bravo, se pas kom kërë. Abdul Kader Gjelani, pra, i pari që ka kriju, është tarikati Kaderi, Halveti, Maliki, jo, Sadi, Nakshibendi është ky Tayyip Erdogani. 12 tarikate. Edhe këto numërohen në Islam sekte, pjesë sekte, se edhe këta nuk janë të gjithë bashkë. Besoj se e kitë kjarë. A, për Halveti nuk e di. E di që Halveti e ka në Ebubekrin, Omerin, Osmanin, Halion, si halife i pranojnë, Sadit nuk i pranojnë këta si halife, sepse janë kacafyt me Ehlibejtin. Sadit. Ata i kanë, kur shkonë në përteqet e tynë dhe krejtë e matë e 12 imamve. Dhe më thënë, disa tarikatën, Kosovë, bile, janë me sëni, disa janë me shia. Shiat e asaj kohë, shiat, dhe më thënë, janë pasusit e Ehlibejtit. Jo që ta shiat e Iranit, apo Irakut, që ju i keq njifë, se nuk janë këshit. Përshëndetje. Përshëndetje, A di Albert Gashi, po a përshëndetje di çak Naim. a di çak ra Unë. unë kam hi vetëm me të pyet diçka për shembull, që to me tatuazh e kisha pas dëshirë me ditë, a shkruan Kur'an a nuk shkruan Kur'an?
Ja, Kur'an kërkom Nuk nuk. shkum kërkon, hiç hiç. As haram, as halal. Por, kur nuk Okay. shkruan Kur'an, atër dietart u lidhen, jo i gvalja, jo i gvalja, s'kuqojnë me dhanë këto fetva. Fetva, di qka është? Ti më me thanë, sot, haram është tatuazh, ose kjo. Fetva ti japin dietart të mëdhenj, janë 15 në për botë, e ata kur nuk kanë Kur'an, edhe hadithin, kur nuk përshtatet me Kur'anit, ata dhe prit pakës, qka bon tatuazha, qështu qështu qështu, vajeni, o jo kre. Haram, qështu ka do dhe, dhirim Jo, Latifi, haram, jo, pik, bravo, qashtu, hiq u mos vesh bërë. me interesoj a shkruan Kur'an. Për kund, kërkund. Kush? Ave, edhe plus, Alberti, në kohën e pejgamberit gratë që tu kanë bërë një vijë që shtu, një kështu, një kështu. Këto me tri rëma, janë kohën për shambull fisi kryezi. Edhe ato Ajo gratë, ka thon, ajo ka thon profeti Najsan? jo. Jo. Mandej, Vajmë. mandej, Falënderi. këna kanë pas, adi kënat kanë një vjetë i kanë nejtë në dorë. Edhe ato janë zbukurime. Po, në qofse në tato, kalon uji, se na jemi musliman, edhe ti jemi siguri musliman, ti na i Po, merë po, po. adhë për bajram, merë abdes, ose guslin, masi bjerë mardhani me gruën, është pa tjetër me marë gusën, e nëse nuk të kalon uji, që kalon për mi tato, lagët lëkura, apo, nuk është aron, vetëm më shkru një ajete kuranore se a shkru me emrin e të dashurës, po me bom, me u, ndame të dashurën, ajo tjetra më se detyron të të hiqe këtë emë, se su për të. Okay, Libri falem ma, emri më të rëstej ma. Qish? Sa, si po thëmë? Falem deri. Ska të thë, Alberti, i emri këvushëm, shumë, sa, ka shumë, Zoja të Iqbale, unë duhet mi bajam. thonë në të emri më të rëtej ma shatë i shkrytëm. A, Munda. po të vesh që ta ka edhe motra jote, emri në një. Mojmë kam Bajna, tek një motër. mësë me jajdo. E po, qatë shumë që e ke dasht, ja ke shumë të emri në zaj. Mo, biro Po. të. Jo be kolaj aty e bënë të një ato, ta shkandal metodat spedjegin, se si janë ato tatët si për para, po tatët për shambull një shqipon, pëse e bënë burbe, vla, me u pa që e burra, jo aty si gratë, pare në sen. Do me thonë s'ko ka arama. Jo, s'ka, jo, unë e s'po thamë, djetarët e muslimonë të gjithë nuk thëjnë haram. Se unë e bëllë mara kjo më po, shkoki haro më mitë si këmë po. Valla, bone në qaftem. Tërni me. Po, pashalloj, në qaftem dhe ma. Na dë një unë e përgjigjem. Se unë e se kumë thonë, se mu ka thonë djetarë me asë i shala që janë. Vetëm se më se te pro. Prej belit e të nalt, mundesh me shkrujt edhe na jemër me bare, që se ja ashti krishtere, bon kryqin, e bon hanën, për shembul, hanën, disa e bukurër. Kur e bëjnë me si dizajnet vogla, si lula lula, ose e bëjnë me shqipon, shqipon, po jo me shkrujt ajetin kuranor, ose për shumë një kush e do një mama liu, e keni pa filmin e profetit Muhammed, që ka i mama liu, tri më kanë, ato shpatën e ka pas, shpri pak, tja vizatoj shumë e kanë qenë, pa pritin pakës një minutë. Ajta shumë i shkot. Hajde ta shohim shpatën e Imam Aliut. Dhe që thua aty me shpatën e Imam Aliut, këqyre në internet, edhe që shtu është ajo, edhe është që shtu me dy, si jo më në bashkë vizatu se e mirë, po që shtu është prapërsisht. A dhe shtu si me dy, është e njoftën kjo. Me dy rëma, kur ja ka shti shpatën këtu, në trup dikund, Imam Aliu, njerë ja ka shti shu trak, ma ndeve që ja ka bo shrek, edhe ja ka këtu damar. Kjo është shpata Imam Aliu. Edhe të sunit, edhe të shijat, edhe të krejt. Është kështu, dikush e qetë këtu në qafë, në zingjin, janë ja do të vogla, ble, ato në e duken si kryç, po nuk është kryç. Zonja Iqbalë, ti po thu se burrin bën me martu me kontratë 5 vjet, 6 vjet, ku ta dione.
Po, shkatrot. Burrat a bojnë gratë mbi martu me kontratë? Ja, shkatrot, burri me pas gruan, gruja mi pas dy burra shkatrot për 1 vjet. Zote se ka bo. Pashtë kështu gratë po dalin me burrat hujbile me bo një kontratë. A, ato që dalin në këtu në Kosovë, plot kiq ashtu. Po, Bile, trisende i prek. Trisende i prek, një, mos na vret ndaj smuj, kush. një. Jo, pa, ajo është kurvëri, ajo nuk është grua, ajo është dashnore. Dashnoret janë lecka, lecka, e fshin trupin e mashkullit uj, dashnoria nuk ka lidhje me ty. Ajo në fara dite mund me qënë me dikon, mas dite me tjetër, shka pe lidhë me ty, shka pe garanton, për shemë, më falë na im që po të marrë shemë, se dhe ti veç po ty, për shemë, shka i garanton, shka e lidhë dashnorën, vetëm e majnë pa shpresë, as zojë shpije së ne bojnë, as nonë fëmije se bojnë, as nuk e bojnë gruë të lumëtur, e lojnë të pa shpresa, preti tri sende, mashkulli, e cili mirët me kurni, tri sende ka me prit, njo, ka me hup lumëturin me qatë familje që e ka, s'ka me pas respekt, zotë i qashtu ka me bo, dyta, ka me hup zotin ndryqimin, nurin prej ftyrës, katër sende janë, po që to këtë të regoj. E treta, ka me pas smunjen. Edhe e katërta, ka mi hu bereqetin. Bereqetin një dhe një, dy. Kur të hu pa Allah i thot, kur ta japë bereqetin, vetëm aja i gjerë bereqetin. Qo se një persone keq përdor bereqetin, pra paran, kur ma njëtën e vetë s'ka me mund me pas qaq para sa ka pasë. Prandaj, duhet me llogaritë. Me pejgamberin na kanë thënë që to sende, lumturia, shneti, pasunia, shkun. Një mashkull që nuk e ruan gruan e vet deri në moshën 40 vjeçare, se çajo krizat e mashkujve dhe gratë e lasdrume, nuk i këshyrin burrat, po masani burrat i lodrojnë tjetër kund. Edhe në që se e ronë gruën dërin 40 vjetë, mas 40 vjetëve, ki me jetu si bapë shpije, si burë zëtnije, si burë shoqërije, se mas 40 vjetëve, edhe pejgamberi është bo pejgamberi, Muhamedi në moshën 40 vjeqare. Dërin 40, që ka bo në e gjuna, ma kolaj shpije. A mas 40 vjetëve ti e va ma i vedishëm, në që se veç ke bo gjunahe, Valën shpi, as mi, as ka me të respektu, as nusi, as kujon, do shta prej tutës, po, ama, atë respektin, si të lishon të akati ma, haro, pikon që të donë gruja, gruja din me dashtë vetëm një, gruja e mirë, ajo mund me dashuru shumë ashtu, po me dashtë, shpirt vetëm një, që ashtu zotë i ka ki, Kjo do të a me ndjedhë për burra, burri pra. mundës, Për shembull, ajeti kuranor që ka thonë martohuni me gratë, fillon kështu, me disa gratë, 3, 2, 1, jo, 4, 3, 2, po ma mirë për juve një. Kështu fillon, nëse mendoni që do të jeni fandet veta, do të jeni të pa drejt me jetimet, më shkape pyt këtu zoti me jetimet. Atëherë thot ma mirë martohuni me to. Me gratë, me nonat e jetimve, që do me thonë, si mas ajetit kuranor, o zotërinjë të gjithë që jemi, 370, si mas ajetit kuranor, tu thot që i bjerë që, aha, ti po mund kemë u martu, po me një grua dhe u martu, pse ajo pas ka jetim, e thot nëse mendoni se keni me qenë të pa drejt nda i tyre, atër martohoni me nonat e tyre. Që i bjerë, burim, nëse do në mu martu me një grua dhe, është ajo për shumë 40 vjeqare, burim është 25 vjeqare, të shtuot mu taku me ato vajzat e bukra të saj gruës dhe. E tash mos me shti për lamë, aty mos me dyshu gruja, mos po ma do në vajzën, mos po ma prek vajzën, thot jo, martohuni, ama me gratë e veja. A na shqiptarë, thojmë, E aty thot Kur'an, vazhdoni me 4, me 3, me 2, me 1, ma mirë është për me qenë të drejtë. Atë na, shqiptarët, kur thëjmë me njerë, duke me martu me 2 gruën e dytë, me njerë këqyrë ku me gjithë një shik,
Beqare, të mirë, sen, lënja bra ton beqare. Shko mere na i grua vetë me 3-4 fëmijë, një shokë më tha, a, jam tha ndeti, tha, qështu, qështu, nisja do mua beti, a di? Jo shokë, po qështu i Facebook, i ta i djali një 30 vjeqar. Tha, apo ma gjembe, tha, na i grua, tha, shpo mare qështu, edhe unë e pi foli me mikrofon, se ishte, a, moni më s'full me mikrofon, se po më një gruja, jo, mërë tha, s'ka derte tanin edhe gruja. E kom tash në kojshin një grua i ka 4 jetima. Ti thash 30 vjeç, ajo është 38 vjet, 9, pak i dhem kryja, pak ka problem me migrenën, po shumë se vape ki me shnosh ato. Edhe plus 4 jetë, a, unë e s'mendova ashtu, po që shmendove ti. Do më thanë, A kështu do me thonë të mendove. një këbollë që kënë helibeti, a është, shka, a është tjetër feja, apo që? Jo, ky ehlibeti është në 7-8 vende në Kur'an përmendet, një që tamam me emër përmendet është Surja 33, ajeti 33. Lexoni aty 33, 33, shumë e mirë. Surja Shuara e tjera tjera. Ehli bejt janë dy fjalë. Ehli janë pronarët. Bejt pronarët e shtëpisë, cilës shtëpi? Familja e pejgamberit. Tash, familja e pejgamberit ka pas gratë, ka pas qika, djemë, plot, një pat së një pat. Por, Allahi i ka zgjedhë vetëm 5 veta, me ajet kuranor, me hadith, që kretë djetartë, edhe syni, edhe shia, edhe azreti ajshja, edhe ajo ka të regu, që janë kanë vetëm 5 veta. Ajo është profeti Muhammed, numër një. Ska familje të pejgamberit pa pejgamberit. Hazreti Fatimia, qika pejgamberit, dhëndri, Imam Aliu edhe në dy nipat Hasan Hyseni. Po ka pas edhe një vla, një qike ka pas Aliu, Zeynep. Adha jo konë shumë e mirë, i ka ndihmu vlajt vetë kër ka është bo 45 vjeqare në Qerbela. Po jo, ajo nuk hi në familje. E tash të synit, thënë jo hinë edhe gratë, po gra ka pas 12 që shpodën ti me hinë familje. A familja e pejgamberit kanë qenë vetëm 5. Edhe kur ka arë Gjebraili, a e shë e të regon, thot e ka marë gjyben, ajo gjybe e hoxalarve, profetit, ajo si mantil, i thënë hadithi kësa. Kre djetarët e shpjegojnë këto, pasha Allahun, edhe synit, po nuk na kanë mësun me drese. Edhe e qetë në të mantilin e vetë, i thotë, ja Hasan, ajde këtu, Hysein, Fatime, Ali. Edhe i thotë Gjebraili, që i ka folë. O Gjebraili, Allahu e plëtsoj pjallën e ti, e zgjodhi, ky është ehlibetin. Edhe Zeynepja ishte 1 vjetë ma e vogël se Hysein. Nuk është Qika e ato këtë, ozhi, nuk unë është duke ato fut. ozhi aram, se e tha ma Nuk është, herët. nuk është. E kështu që kjo është ehlibeti. Po, ehlibeti u ka fshehë historia e ti, sepse kretë janë mytë. Janë mytë në mënyrë mizore. Me gjakderdhje, me shpata, me helme, me kretë. Që të u problemi ma i madhë, sëmi, shpia, e ehlibeti nësë. Po. A mundet një pitje? Po, e qështu na im, ehlibeti është kush e donë ehlibetin, s'mundet çdo kush. Po ajo Vetëm këtë musliman që të gjithë dojnë helipetit, ajo me dhone për shamë, ku ta a, di unë, musliman jam unë. po, shiko, ehlibetin është i kretëve. Kretë musliman të njofin ehlibetin, nuk e njofin Ajo ehlibetin, po kur në ti këtë thua, musliman me që to me helipetin, që është pëthuti. jo, kretët dojnë ehlibetin, po nuk e pasojnë ehlibetin. Ndoshta 50% që e pason. Se ti për shembull në xhami nuk e pasojnë. Pse? Sepse sikur më thon kur të kish familja Jasharve. Të Po. kish fitu Miloševiqi, aty më i kish thon terroristiçka familja. Familja terroriste. Po na fitu edhe tash familja legjendare, apo. E tash në kohën e profetit Ehlibeti, mas profetit, kretë jo në botë trazirat. Azreti Fatimia nuk ka, vdi, ka ndru jetë 25-6 vjeqare, 4 jetimi i kalon. E ka pas një vdekje tragike. Ma shumë zdo me folë. E tash, Imam Aliun e kanë mytë, Imam Hasanin e kanë mytë.
këtë e kanë myt. Tash, kush i ka myt këta? Muslimant i kanë myt. Me zvete. Por, tri halifatët e para, Ebu Bekri, Omeri, Osmani, këta prapjën konë halifatët islame. Halife, jo imam. Por, edhe këta kanë kalu mirë me ehlibetin, po këta e kanë nisë për qamë. E kanë nisë për qamjen, sepse Zoti, që të ditët e gadirit, mas haqje që a gjilart i kemi ati ala, Zoti i tha pejgamberit, kumtoj e o pejgamber, men kumtu me vla, thë hadha alion me vla, mes Mekës dhe Medinës, një lugina i gadirit, aty i tha, bëni një samarët, i qitën samarët, ta kalion për dore, e kapi, tha, am njif një mu që unë jam presi juaj, pejgamberi pyste, ata, po ja, Resulallah, e tha, men kuntu me vla, kush më ka njoft mund si udhet si ti, mas me e kemi alin, kret edhe Ebu Bekri, edhe Omeri, edhe Osmani, kret ja urun, po kur vdic, profeti Muhammed, imam Alia vet 6 veta, e shtinë në vorë, ja falë namazin. Ku ishin në gjitha të shokë që ja bonën për hajro imam Ali? Ata shku në zgjedhën halifatin. Qëtu pra, nisi për qamja. Imam Alia që ja dha maneti, profetit a mas me Alin keni me zgjedhë, a me një aje tjetër ka thënë, kush dëshiron me qenë të shpëtuar, që s'jemi në musliman të shpëtuar, jemi të përqam lom me zvetit, kapemi për historin para 1400 viteve, me se mu ka për problemet që shmi zgjedhë në shoqni, ta, po jo lo dy sende, kush dëshiron me qeni shpëtuar, thot, letë mahëni mas Kuranit dhe Ehli Bejtit. Në për gjamia, u qitë për jashta Ehli Bejtit, në për teqe, u qitë për jashta Kuranit. Deri bonë, deri gjonë, teqet në për Gjakova, në për Senda, në Akrena, jo në Kosovë, as namaz, as kur gjonë, deri vonë, me alkohol, sovrën e kanë bo me mishe, me kingja dhe rakijat i kanë qitë. Shehat, kjo është e ditme, unë e spethonë. Pra, pri gjaminë se kanë heke Ehli Bejtit, prej teqeve, Ehlibeti kaj për Ehlibeti, maj ma te maja një naknena, po Ehlibeti kur një pik alkohol se ka shtim tru. A kështu bon ato, po ta shteqet, tarikatet kanë fillu mi që fmit në për medrese, edhe kanë fillu me u këthy shëriati në për teqet. Po, që kjo problemi se Ehlibetin, na im nuk na kanë lon me njoft, edhe na tash nuk e dim, po kur fillojmë me dit, duhet pa, me shkrim kura për to. Po, plot vende, që e keni të une, këtu kur shkoni i Gbalë Berisha Hututi, i keni 7 epizoda për Ehlibetin, me ajete, ku ka cek, që shu ka cek sen, ka të shkrun Ehlibet, plot ka mësime, mirë po, me drese, nuk na kanë mësu, edhe mëslimon të gjallartë nuk folin për Ehlibetin, një farë drilon gashin, pse ka folë për Ehlibetin për qërbelan e imam Husenit, ja kanë shkrujt letrën që ti kimo përjashtu prej gjamis, edhe jo përjashtu. Që do me thonë në kanë bo, bashkësia i sëme është patronaj. Unë e bëjë 7.000 euro me shku në haqilëk, plasti, kajti, sa dush. Së mundë me shku në haqilëk, ku mi më ledhë unë 700 euro me 200-300 euro rogë, 7.000 euro. Që kjo është që fejnë e kanë bo hoxalartë për në të vetën, a për para hoxalartë nuk jënë pagu, hoxalarve ja ka thonë një dyqanë vakufi, pa qira dhe i ka thonë, bo në jërganëgji, bo në kuajtë, me im patkojt me jasi, bo nuk shtu, bo nuk shtu. Prandaj, Ehli Bejti, na nuk e njofim, po duhet me njofë kadal, kadal. Une për që ta kom dal, une i përqenë e dëgjon, e kemi Ehli Bejti, që? Ehli Bejti, që shkoni këtu, të këto Ikbale Berisha Hututi, edhe këtu i keni playlist, edhe shkoni që keni Hatme Kurani, Surja Jasin, qëri Ehli Bejti. Që? Ehli Bejti, që kreto epizodat
Ehlibeti në Kur'an. Ehlibeti kush është? Ehlibeti në Kur'an 76-89. Ehlibeti unaza imam Aliu. Ehlibeti ajetet kreta, përshë? Vetëm që to me lexu keni me dashtë ehlibeti. Zonja Gbole, ka diçka që nuk shkon këtu, se mu kanë ashtu, hoxhëllar, ka shumë Kosovë dhe flet dikush për të. Nuk folin, që Elvis na që nuk fol, sa o gjimira shumë, ka presë. Fol. Nuk fol, asë një ligjerat se a ka për diçka që nuk shkon të këta. Po nuk shkon se për para i kanë prej gjuhët, i kanë prej krytë. Edhe këta hoxhëllarët kanë mit me filozofinë e vjetër, edhe spodojnë, mi thonë vetët, tret besa jam gabim. Çka ka mësu jam gabim. E libeti, kune beson si pengamer? Muhamedi, pa u konë pengamberi nuk ka e libeti. E libeti janë pesantar. Edhe është amaneti profetit. Kush doni me qenë të shpëtuar, ndiqë në Kuranin, Kitabullah, dhe i të rëtu ahli bejt. Une po e njeki, aj po e njeki, e sho, alhamdulillah, vetën jam i shpëtuar. Por, duhet o gjallart pakës me folë realitetin, me umësu ma shumë për ahli bejtin, me pytë pse bre e hoxha e fendi, edhe Fatimja u mytë, edhe Alia u mytë, edhe Hyseni, edhe Hasani, Zenul Abidin, Muhammed Bakir, Gjafel Esadik, Musa El Kazim, deri te Imam Mehdia dashën me mytë, Zoti tha jo, po, më pengrejnë për shëtësi. E Bubekri Omeri Osmani Aliu, mas këtynve, mas ka pas halifat. Do me thonë ka pas halifati bretëror. E bret njit, i kanë marë djetart, i kanë thonë qërit, tashë të tje keni me folë keq për ali. Se Alia pja prish të rezim, për shemë. Edhe, se, jo veç ka ne për darës. E kështu që në atë kohë janë tutë me folkit se ja ka prej gjuhën. Por edhe librat janë shkrujt në atë kohë. Merë me mendë, sot e dëgjova se kom ditë, në që diti, imam Ahmed ibn Hanbeli, që është ky imam i katër shkolla mendimit, mas 200 vjetë, mas profetit, jemë kryu. Shka në pas nevoj, qka keni kryu? Ehlibeti veç o konë gjallë, ka ditë që shmirët abdesit, që shmirët namazit, që shbohat kjo o tjetë. Edhe Ahmed ibn Hanbeli, merë me mendë, veti kanë shni me shkryt librat, edhe e kishin mytë, e kishin qënë burgje. Unë e kom ditë për Ebu Hanifën që ka vdek më burge, djetari madhë që ka kriju të nënë, Kosovë jemi 99% Hanefi, tash që ka nërë mas luftës këta hambelit me mjekra me pantula, këta e kanë bo, e kanë përzipa. Hanefin me hambeli. E ky Ebu Hanifja që o themelusi i kësaj shkollës islame, që shme marra desa, me donë zekatin sa, me bo këto, sa me bo, Ky është detyru me shqit basmën pazar. Qfar djetari ma? Pse? Pse është ishin burge, mytëshin e bënëshin. Këto e në punë i historie, por na me rëndësi është me ndëgju profetin Muhammed, me ndëgju Kur'an. Kaq. Historin lena. Qështu se kjo ka historie madhe, po për mi dasht e libetin, do të me pas pak zemrën e pastër edhe më kanë arsye shëndosh, me thonë, po prit bre, i palja kështu po thot, a i tjetëri kështu po thot, po deri kur veç keni me ndëgju, Kishka du të nga hapë zemrën, mi hapë zemrën e një beti. Këta o gjallartë e tjerë, kumë pëdojnë? O gjallartë e hlibetin, dhe që kanë kështu 2-3 fjali, s'kanë shumë për e hlibetin, i dojnë, nuk i dojnë, po i pasojnë shok të pejgamberit më shumë. Ehlibetin, që të jenë qyshe, kanë qyshe. Se ehlibeti ka qenë, qysh me thonë, ehlibeti ka qenë amaneti profetit. Profeti bile dyshohet se dikush e ka helmu. Kallëzojnë në gjallartë, shumë i, kur thotë Allah helmin po e min dhamë të minja. Ta e libri me vluti, thotë ato dy jahudi ja prun kingjin e helmuar dhe edhe kingji tha mos më ha se jo mi helmuar e tjera. Ka dhe këtu një histori, veç mund ka shumë keq kërë kom një pegamberin e kanë boros 6 veta. Komandant Drini kërë vdic,
u qunë këtë bota, këtë Prizreni jemi mush zis, u shike as veç kokat e njerëzve. Ibrahim Rugova kur ndroi jetë krejt bota ka ndarë me dhënë derimet e fundit. A pejgamberi gjithaj njeri i madh, edhe gjithaj njeri i madh, edhe 6 veta e kanë vëros. Merë me Po merë, na 6. thonë si kanë besu atina që është pejgambere. Jo, i kanë besu, po kanë bo grushte. Për që to përlahën, më si më mëzi. Se pejgamberi i ka thonë, po jo të gjithë. Se ka musliman si mu, si unë mus më intereson historia. Më intereson me ditë, me kuptu taktikat që shikan bërë. Kush është fajtori, kush është i mirë. Nëse Imam Hyseni ka ra nipat e pejgamberit, familja e pejgamberit kanë luftu në Qerbela, me kanë, me jezidin, e valla luftat kur bëhen, një do të më ka një mirë, një i keqi. A ka matë mirë se familja e pejgamberit? Prandaj, këtu janë ato përçamjet se nuk e kanë ndëgju profetin Muhammed kur i ka thonë men kuntu me la fe hadha alijon. Kush më ka njoft mu si frie si vetë, mas me e keni ali. Që unë sot e nita për drilon gashë që i thash në fëtyrë që nuk fajton. Jo tha atër ka qenë profeti vetëm për punë të shpirtnore. Jo, mërës, edhe alia veç i mamë o Po atër pëse tha profeti, mas me e keni alin. Mande profeti o konë burë shteti. Pse e qitën imam alin prej burë shteti që i ka qenë zavenci profetit a i qelë ke bunarët. Pse? Gjithat njëri dishëm. Kur me qinë zorë o meri, shpe, që koni zirëne imam alin. Imam alia, po, që kjo është qështu, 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 qështu. Sa i ka qenë Vilajet ka qenë imamat për më urzu njerëzit. Po e qitën prej lojës, e bonën një hapë si bunareve, e hapë ke bunare gjithaj njëri, i qitë ke... Zonja Iqbal, a beson a ko gjenet? Po, që shjo, gjenet e gjenet. Por, gjenet... Kur shkojnë gjenet e gjenem, kur? Gjenet i thot pejgamberi, kur, si mas, kur ka shkon Miraç, thot të dyrat janë të zbrast. Gafit zbrasta, sidomos gjehenemi. Sepse ndërka gjenetit, thot si kum po, kretë pejgambert i ka thonë gjenetit edhe shehidat. Sepse shehidat pejgambert nuk shkojnë ata njëtën e varrezave. Prandaj, mu djali dajes, kërë më ka ndru jetë, ka qenë komandant në kukës, edhe e kanë voros atje, Selver Muaçkaj, e kanë voros atje në kukës, edhe kërë e kanë pru, mas ju kry lufta, ja kanë shku, ja kanë marë trupin, kanë dashtë me prunë të varrezat e Mitrovicës, edhe gruja, këtu, Landovicës, edhe gruja vetë, jo, du se du me pa trupin e ti. E i meren me men, 8 muj, që ashtu dhëmë, jeshishin, të kesh, gjaki, që shka qenë se prej granatës, hiq, su ka prish trupin. Ajo gjuere maçka e gruja vetë është Lucia Dajeston. Ajo më ndihë smuën grata kër e ka pa për zdyti burën e vetë. Thashoj zemër, po aj ka qenë shëhit. Edhe pejgamberi ka thonë, gjeneti e eksiston, po gjeneti na e kryoj. Por kemi na siklet, kemi zjarë. Pra ndaj pejgamberi na kam sua dovan. El-Gol, Khalisna, kjo është lutja më e mirë, 99 lutje vogla e keni të kanalin, parzmurja e madhe. Shka thot, ndihmë, ndihmë, na shpëton neve prej zjarë. Njeri u zjarën e kam këtë dynja, edhe pa që nuk kam këtë dynja. Ka më botë për shëndet me misafirët e mi. Selam aleikum, si jeni jeni mirë? Aleikum selam. A është kjo i reklama, që bërë reklama? Jo, bërë Po, la vijem, bina, bina ke kam në një marë të te ka ke shqetë të shpijë ndorës. Ani në një ta me Vetëm motorin, ishte një 4x4. gjallë e vi. Ta, shes motorin, shes motorin. Ja kanë marë reklamat. Po burim, baba i fnive të mi. Zotri Luani. Kur ju duhet banesa, troje lokale, lajmëroni.
Shiten perdet pas mitra. Zë e këbalë, ma shumë ka pëlqy kur e ka thonë që dha je i hold shine, je i trav shine, që dha shumë mirë. 1 milion e gjys like sa ka. Like, ha? Qajo video, ja? Dhe qajo video. Shumë bëkës. Edhe e tjetëra interesant, për para burat, kur ishin shpi, i pshishin kom, dhe tash? Mesoshe. Mesoshe, mesoshe t'i pshin. E ti a pshin, ka dhe na drejtë. Kur o kom i ri i fshike, për që ato që kjo ka dhe në përmije, që kjo ka dhe në përmije, kjo ba dhe në përmije. Ma shatë në shumë. Ma të fori e një spiritës. Po. E. Ka zona në i batush. Shoku, shoku në pëtë që ka jam në baba ytë, tha, me tush. Së po të vesë që shpolash, po të që ka jam në. Allah o të knazë. Që që kanë thonë në Nasadin Hoxhës, kërë i kanë thonë ka vde gruja në Nasadin Hoxhës, edhe që që ka Hoxha atë ditë, mi thonë, o, gjemati muslimin, ka vde kikvalja, a pja bon një Allah, ata krejtë, o, Allah, a u kënë e mirë, o, Allah, Allah e branuft, Allah e shpërblift, a, së kur ki luani me netë, me një qyshe që ashtu vaj, Hoxha, pivjen, për do të luan, folë mërë ti diqka, po tha ju më pytë një mua, pja bojë Allah, jo që mati. Të më thonë ka hekë shumë. Troja u knaqë të keshë. A, gjenë të njoni sot e pytë, tha më falë, tha, bënë me u pytë diçka? E, tha, po, tha, urdoni, tha, shumë e bukur je. Me pytë. Me pytë, më në epizod, shumë e bukur je. Komplimenti pas ka da. Gjenta epizodani, për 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 tëri veta për pesin. Ajde për Gjenta edhe ti pakës në bën mua bitë porime dhe tëri veta. Dhe i nëve, dhe të me të të shka? A u në, po për pa tjetër. I bin të jaumi, ku shën ki? A, i bëni të i mije. E, të qaj, ku shën është? Uff, i bëni të i mije, është një djetar, jo i shumë i hershëm. Bazohen sikur në sunit që jemi, që bazohemi të imam Hanifja, këta selefit, vehabit, bazohen shumë të Ibn Tejmije. I ka, për shembull, një fetva e ti, dietar është, po i kohës vetë. Ka një fetva thotë nëse, diku jetu falë namaz, edhe dikush po të pengren zonin, edhe ty po të pengon. Njëherë i thush, shuj ule zonin, dy të nërë kape hiqja kryt. Jo një do fetva shumë ekstreme. Mandej, zdia e ka thonë Ibn Tejmija, apo dikush kush e ka thonë, edhe kjo fetva, thot, nëse qiloni në shkretin, edhe jeni tre burra, edhe jeni një grue, ose nona, ose motra, ose sen. Edhe keni me metë pa bukë, keni me metë, po doni me vdekë. Atër, këtu mundish me prej gruën, femrën, jo mashkullin, tre mashkullin, një femrën, mundish ato me prej dhe mja hongër mishin. Që të farë fetva, katastrofë. Mandej, shumë qafira i bojnë, për shambull, mund që ta ndjekësit e Ibn Tejmijës, plot ka mas luftës në Kosovë. Nëse nuk jemi me ata që ta dhe abit se lëfit, je kundër meje, që të thojnë e dëvju, me të thënë qafire, mësë më konë shtetin demokratik, prite edhe të mësin. Të më thënë janë shumë ekstrem, Ibn Tejmija i ka katastrofja do fitva, shumë tronda. Ka pas njerëzi para ademit, nesnase kanë pasen. Edhe ata kanë qenë njerëz që i ka kriju Zoti edhe ata, po kanë qenë emrin e kanë pas nesnas. Njerëz prej trupit edhe prej shpirtit, por nuk e kanë pas të zhvilluar intelektin. Që shetoj që në emrin aty mve njerëz rastan në homo sapuniusa, që shkebre? Shkoj buri. Do më thënë, jonë një adoloj njerëzve, do më thënë, para demit, aliselon,
kanë qenë vetëm prej trupit edhe shpirtit. Po s'kanë pas intelekt, u myqshin me zveti e hajshin mishin. Edhe Allah i katër sende i ka kriju para Ademit. E ka kriju nuri Muhammedi. Nurin e Muhammedit. Kur ka lind 571, ajo tjetër, nur, lindje normale. U thot e kom kriju dritën njëherë. Edhe është e njoftu në rivaje, në përhadithe, nuri Muhammedi. Ma di edhe në gjenet, kur e ka përjashtu Ademin, Zoti prej gjenetit i thot, o dhuri, dili ashtë, kur dili ashtë, aty e shet, la ilahe illa Allah, Muhammedur Resulullah. O thot, o Zot, për hatër këti Muhammedit, edhe unë jam profet, po ndër gjenetit shkruan kjo parola, që do me thonë, Allahu kretë këtë gjithësi, këtë vasion që e ka kërku, e ka kriju vetë për hatër nurit Muhammedit, të dytët kanë qenë të kriju engjujt, engjujt janë gjithashtu prej dritës, të tretët kanë qenë e gjinët dhe të katërtët nesnasët. E nesnas, këto kanë qenë krijesa si njeri, prandaj Zoti e krijoi Ademin me mish, me trup, me shpirt edhe me akël, me mendje. Prandaj edhe hadithet thonë Zoti së pari e krijoi mendje, pastaj fenë. Që do me thonë, njeriu pa mendje nuk i duhet feja, saj asë nuk ka përgjegjësi. E kur u krijon këta Ademi edhe Hava, këta e bën gabimin, ju shplun vendet e turpshme, Zoti i tha, udhul, dilni prej këtujt, edhe u desht ata u martun, pasion ju ngrit, sepse as Azreti Hava e mlin se ka pas Hava. Hava dhe me thonë, dishka që t'jep knatësi, gruan ashtu e ka kriju Zoti, ma të bukur se mashkull, nje ka kriju si një qift. Edhe kështu që dikë këta o gjallarë shumë të që nga spjegojnë. Prej Biblës. Në Bibël thot, i ka martu Ademi, u desh me martu qikën me djalin, dy binec, qik e djal, Zoti pas ka thonë, mi ndru këto qikë. Kjo është në Bibël, o Zotni, ledzoni Biblia, e thot, në Kur'an, kërkun nuk shkruun që kabili u mytë për shkak motrave, anë Biblia e shkruun, po që shënë martu atër. Që se syneti i Zotit, tradita e Zotit, njëherë është që zbonë mu martu motër me vla dhe kjo ma është pikë. Ska aty, nuk lunë ligji i Zotit, kur? A o gjallarë të njëa janë mytë tha për motrat, jo motra e me majë mirë, të s'po të aja, po të s'ka lidhje, janë mytë për sakrificë. Edhe kështu, pra Ademi erë, me laqët i tha, o Zotit, Na fal, a si e i knaqën ti me neve që po kryon kryesa që kanë me bo gjakderdje? Ka e ditën me laqët që ka me bo gjakderdje? Ademi edhe fmita Ademit, ka e ditën me laqët? Me laqët e kanë ditunin e kufizume, sepse me laqët kanë pa në tokë që janë mytë këto si kafshët. Faktikisht, Homo sapiens, po, që të janë krijesa që na i kemi i shohim edhe arkeologët e kanë vërtetu se Ademi ka 50.000 vite që është krijuar. Ndërkësh para Ademit, eshnat kanë pas që janë kriju, bashkë kanë qenë kështu si nofka e majmunit. E ata u desht me qenë evolucion. Ato u desht Ademi me a kriju mendjen, me a plëcu mendjen e tyre, prandaj edhe një djalë i Ademit ka qenë Shiit, Shiiti ka qenë Mevlut shkruan djalë i tij, e vajzat i marton me qëta nesnasat të cilët i edukon pejgamberi Adem. Praqish. Zë i bave. Desha me vet, me hin kish, asht, gjuna, asht haram. Shiko, janë shtëpit Betul Gida. Betul Gida, kohën e pejgamberit, i aty janë kanë ato valzuse, dansëzet, valtaret, alkoholi, burrat arabt, janë lidha aty, ato kanë këcy e tjera.
Qajo shpia është, i kanë thënë Betul Gida, shpia e instrumenteve. E në historinë islame, kur e kanë pyet pejgamberin, ja Resulallah, tash ka ardhja islame. Ato shpitë më, që po, kur po kalojmë do njëherë në për qytete rrugës, jonë që ato shpitë. A ka mundësi na me shku aty, me flejtë, me pushu, su kur në për gjamia, njerës e qkojnë edhe pushojnë në për gjamia, edhe me falë namaz. Jo, thotë, se në ato shpi nuk hinë me laqët. E shiko këta ekstrema që shë kanë marë, sepse hadithet nuk i komentojnë. Thot, me një shpi, ku ka instrumente, ku ka muzikë, nuk hinë me laqët. Oshtë hadithi prej Albanit, prej Ibni Temijes, o, zotë një, pejgamberi ka thonë, për atë vjetë, për atë vend, ka thonë, mos shkoni mu falë në ato vende, peqoj të kisha tash, mos shkoni më falë në ato vendet ku janë Betul Gida, ku janë instrumentet, se ku ka instrumentet, ti s'mundesh me shku me një disco klub, sot, qashtu i bjerë, pak në qose e logikon. Por në kish, lirisht mundesh me shku me u falë aty, qose s'ka vend, madje mundesh mu strehu, me u strehu, me kërku strehim. Djali Zeni Labedinit, në kuru ka këthy prej Qerbelas, 48 gra, kanë me veja për 10 orë. Veja kanë me, krejt familjen e pejgamberit, Jezidi, e kanë me në Qerbela, në fushën e nxehtë të Qerbelas, në infrashe. Në shtator kam ja fillu, kom ju majtë ligjërat gjdo natë, ishala, po më duket se kom e shku në Qerbela si vjetë, ma kanë qunë i ftesë për një konferencë. Po kur vi ju foni? E tash, kur o këthy prej Qerbelas këta jetimat edhe veç grajën konë, Zenepja qika Azreti Fatimës, mesa e pejgamberit, edhe vetëm një mashku ka met prej familjes pejgamberit. Ajo konë Zeneli. Zenela Bedin. Ali i Ben Hysen, po i kanë thënë Zenel Abedin zbukurimi i seçtës, shumë ka bo seçtë. Prifti, kur e shë, thot, hej, o, ju robnesha, i kanë lidhë robnesha, i kanë bo. Robneshat, kur ti marin luftë arra, ki drejtë edhe mi bo gra, qka tu shbon me to? Sa që Zenebës, qikës Azreti Fatimës, ja kanë hetë edhe Shamin, edhe ajo prej marës, mësë mja po ftyrën, që është mesa pejgamberit i ka marrë kështu i ka qitë fotët, e flokët mësë një pa ftyra. Ky prifti i thot, hej, shka keni more qatë thesë, thot, shumë për shëndrit. Edhe plus ata burra tjirë i kanë marrë kokat, i kanë shtina për hunja. Se prej Qerbelas, Irakut, sotëshëm, derin Damasku duke 3-4 ditë me kuajnë me hecë. Edhe i kanë shti ato kokat në pështiza, a Imam Hysenit ka të në kushja këput kërin, e njipit pejgamberit, sa i peshon koka, qa që ka me pas dukat, lori. Prifti, thot, a mani ju kofta, ka mundësi që të kokën me lanë një natë këtu në kish, që ka doni ju ja, e i ka dhënë buk, i ka dhënë uj, i kanë pushu, fëmija, gratë e veja, njipi pejgamberit, Për që ato tash në Qerbela, shkojnë edhe krishterët, se ka Arab që janë krishterë. Edhe në Arabi, po në Arabi janë pak ma ekstrem, krishterët kanë hikë. Po, ka mos ki në Arabi, në Siri, ki Arab të kënojnë si Arabi, si Kuran këndojnë, po janë krishterë. E që shtu, historie gjatë, do me thënë kish, lirish mundësh me u falë, vetëm se duhet me gjithë ka është kibla. Edhe normal, na muslimanët e kemi duhet më konë vendi i pastër. Tash, në kishë shkojnë me këpuca. Por na në gjami nuk him me këpuca. Ky se këti selefi që të vehabi, kur isha unë në fakultet, para 10 viteve, edhe pesho aty në klasë, në sala e madhe, se s'kishin ku mu falë, nasi jemi shteti islam, s'ta japin salën, u poja, Universiteti Prishtinës, pisho ja do djenë të ri me mjekra, po falën me këpuca. Masa ne i thash, po kjo i bëni të mije, që pyrti ata e lejojnë me këpuca mundesh mu falë.
Zotni, që shumë dhe shumë falë me këpuca në WC edhe me këpuca me hi namaz, kur ti do të më ka një pastë. Shumë kish, mund dhe shumë falë, po me shtru në i paket, në i send, mja lypa të priftit, në i... Sa shtru. Unë kam përfundu dy diplomime i kam. Në për 8 vite kam kry rekord letërsit përgjithshme krahasimtare, jam diplomu me 19 që e bilem tem diplomës, 9.2 e kom pas mesatarën, edhe pastaj me njëherë kom registru letërsi Shqipe. Bravo, faleminderit kush e jek. Letërsi Genta dihet, letërsi Shqipe, pastaj e kom kry edhe 2 vjet fakultet master për psikologji. Qështu, a për fej e kom kry vetëm me dresën, edhe një 25 vjetë studime në Sarajevë, në Londër, për me seminare, me, për shumë, një 6 muaj e kom kry vetëm një lanë spiritual growth, ngritje shpirtërore, kjo më lidhët me psikologi. Pas ke studiu të gjitha. Ka pakës, se s'kum pas mundësin, se në kohën komuniste, nuk përshka kësha misë, atër jam kohën kohën e Miloševiqit, para Miloševiqit, 5-5 që i kom pas shkolla filore, edhe dashta mu registru aty në Prizren në gjimnaz, a i drejtori gjimnazit ta, jo me qika, mi shko tha atje në Arabi. Më rëta shumë jam shqiptare, jo, tha këtë shamin e ki, unë e 15-veqare hina në shamin, kishëm qef shumë me u bo arkitekte, o që, si shko në faka jam, rëta shumë që shtu më Asta ma po, mirë ka dalë. mësuse e fesë, ma mirë, o, po knatëm, po kom shumë ka plakë, po masi, që veç Ferizi, Ferizi nuk kom shumë, Ferizi, Deshta me të vetë mi kryte tonë, kështu diçka. kështu i kom nga do bukara, keqë, me njërë qënë, isha. Deshta me pyete diçka edhe mos më të mundu më shumë. Unë Mhm. jetoj këtu në Perëndim dhe kam shok prej Kurdistanit dhe Irakit. Ata janë të martuar do me çika tezës, do me çika hoxhës. Dhe kemi Po. diskutojmë kështu vazhdimisht. Disa prej tyre e pasojnë Alin, disa Muhamedin dhe im ato konfliktet aty. Jo Muhamedi nuk po koni mirë, ai ka pas 9 gradë, tjetri thot 12 gradë, tjetri kështu, tjetri thot e ka marrë një çikën e vogël, do të thonë 9 vjeçore ka marrë për grua, kuptojnë, ka që e ignorojnë të disa prej tyre. Po, Desha me të po, pyet pa ka shumë me to sa din ti, sa po. gra Sikur mund ju të në kitë pas. Perëndim, ata të ishin kon të mirë, ata të kishin kon na për shembull, na shqiptart, na kemi shku se kemi pas presion prej shkollës. Na ka vajnu, na ka mytë ushtartë 10 vjetët e fundit para se me njësë lufta, na vishin ushtartë me sandëka. E tjera, e tjera. Po ka prej tyve që kanë hikë prej vendeve ku njët e zonë. Edhe vinë në atje Zvicër, në Gjermani, bojnë hajni, bojnë sen. Që që zbonë mu bazu të gjdo njeri, po duhet mi ndëgju. Se mëson njeri. Sa i përket në atje së ajshës me profetin, kjo është një hadis i rrejshëm, është vërtetu që ajshës ka konë 6 vjeqe e 9 vjeqe kur o martu burri 48 vjeqar, 50 vjeqar me në një qik, 9 vjeqe me shtin dyshek, mu që kjo, se jemi vendas për Prizrenit, që kjo para 30 viteve mu më ka bo me thënë, ja, se une që shtu pejgamberin, që si pejgamber, nuk kam dëshirë me pas. Fiks që ashtu komentohet. Studio, se absurditet, une isha nuse Psikologjia 25, të nërë. po, 25 vjeqare, sa u pata martu, e kishëm një fëmijë, e sënë të shumë që shështë e mundshme. Masa ne, ka dalë, studio, tashmo edhe vlasnit e mi të krishterë që i kum pas në për grupe, tash janë ma pak, e ka mësu ata që ja, Iqbalja e ka treku, me argumente, me kre që ka qenë, Aisha, 14 vjeçare, kur është veju Meke, kur ka marrë hijretin e migrimin që ka shku prej Mekes me dhine se i kanë përjashtu, ka qenë 18 vjeçare. Këto i ka vërtetu historia, po ka si malok që janë ala që ashtu me mbe. Sa i përket martesës me qikën e argjës, qikën e tezës, qikën e dajës, për neve shqiptartë, mundi me thonë është haram.
dietarët, shtu e thëjmë, edhe pse me kuran nuk ndalohet, por nuk Ashtu më është thënë ata. patjetër. Nuk është patjetër. Pse nuk o patjetër? Se nësë unë më djali të agjës, ja qesë kravën kështu. Normal, kur mi në vale, pak, nuk e e kisha, mi së kom qep, o mo e kom si vla, unë e djali në agjës. E tash, kurani mu nuk ma obligon. Nuk ma obligon. Por thot mundeni, a pejgamberi që që thot, ma mirë ma lakë. Kështu që nëse me një vend, tradita, e jon, nuk e lejon, atër kurani nuk mirët në këta jetë parasysh. Po, tradita aty me lejon, sepse motra jeme, është e martume në Siri. Edhe tha, fëmijët e kunatës, motrës burit, ato qikrat që ka në rritë, tha, me djemë të mi, ajo i ka tri djemë, tha, nuk takohen, tha, mojnë havale. Tha, shumë, pse, qika agjës, qika halës, sen, po tha, mojnë havale, sepse ata martohen me zveti. Oh. Ate na nuk mojnë havale, sepse nuk martohen. Nuk është obligative kjo, mu martu me qikën e agjës, po edhe nuk është haram. Po për neve shqiptar, gati haram. Sepse ti për të vërtetë më përgjigj se i konvertoheshim dhe kulturat e kombëve si i kemi ne edhe ata. Edhe përgjigja ty më vjen direkte se ta neve ta nuk na ndalon të kurojmë, ta nëse him se shikojmë ta në mënyrën ta Islam edhe se si duhet të vazhdojë një rrugë, ta nuk kemi ta kush fandalesa. Dhe për atë arsye ta gjeneratet e tona vite 70 ata e kanë praktikuar, ose ata ishin diku 50-50 vjeç, ata më shumë. Kurse ta sot ta nuk ndodhen ta këto ta. Ka filluar ta elaksi ta. Po. Ne po funi ta para 40 vite tash. Po çikat janë më të lira, përpara edhe si të ske janë kon të mbyllme. Mandej. Ne ka natën e mirë. Natën e mirë nderuar më. Faleminderit. Ndërkaçi qyrin nëse e ka bën martesën pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem vajzën e vet e ka martuar me djalin e miqësve, se Alia u ka djali miqës. Ai nuk e ka bo prej dëshirës vetë, ka ardhe ka lypë e Bubekri, filani, fisteki, po ai ka thënë jo, po e pres shpalljen. E shpallja i ka thënë Zotit që Alijëm ki me fetu, martu me Fatimën. Pse? Sepse gjeneza, qaq zgjut kanë qenë Fatimja edhe Aliju, vetëm prej këtyve dyve kanë mund me dalë 12 liderë. Lidera, imama Aliu, dy fëmijë, Hasani, Huseni edhe 12 imam. Do me thanë, në Liban, janë martu 57 martesa, bure grue, qika agjës, qika dajës, tezës, asë një nuk ka dalë me të meta. Po krejtë kanë dalë profesora, doktora, këtë meqë. Që do me thamë këta perëndimi edhe islamofoba të në përshata lindin sa kata, pse martohen me zveti. Po valla në Kosova dishtë sa ka hendikos, me qindra ka sa kata, po asë njës është i martu me zveti. Që do me thamë nuk është kja arsyja pse lindin sa katë, pse po martohen që ka agjës që ka dajës. Atër pse na kemi sa kata. Ok, faleminderit. A mui me ve? Po bajram, unu. Na syni që ina, a mui na me shku në Qerbela? Sa ati shia të shkojnë, thëmë? Po, shkojnë, po, mire ki shia të shkojnë ma shumë, shkojnë edhe të kreshtert, po shkojnë edhe syni. Une, për shembull, një grup që e kom qu në vitin 2017, hera e parë në historinë e popullit shqiptar, i kom qu 50 syni edhe 5 shia. Unë kom qenë organizatore, zjarit në Qerbela, e keni një fanpage aty, 2017, pra 50 syni, sepse atje është vendi historik edhe vendi ku është ku janë nipat e pejgamberit. Edhe në aty në Qerbela, do me thanë, e kanë marshin 40 ditë që hecin, sepse imam Hyseni nuk ka qenë shia. Doni, a i ka qenë syni, kreti në realitet asë syni, s'ka qenë se s'ka pas asë syni, asë shia.
Po ka qenë e hlibet një pi pejgamberit. Po njerë duhet me lexu për ta, kush o kanë, qa o kanë. Mos me harru se për shembull 2018 kanë shku 28 milion, 8 milion. Si vjet në qabe, deri tash kanë shku 5 milion, tash i kanë dreq pa kushtet, kanë shku deri 9 milion, qabe, në Arabi. Atje 28 milion për 40 ditë. Pse? Se atje ti vetëm bleje bilete, edhe i ki krejt pa pare. Kur të hecish rrugës, si me thonë, prej Prizrenit Prishtinë, qa që bjerë 1 km, duhet një 14 orë, hecim në kom, ajo është marshi i Qervelas. Që shka hecim në kom Imam Hyseini, me gjithë familjen e vetë, ta shosë si lej solidarizimi. Aty që shkoni, që shkojmë edhe hecim në kom, vinë aty njerëzit e aty vendi, ti pastrojnë këpucat veç pse ke ardhë me vizitu nipin e pejgamberit. T'japin ujë me zorë, t'japin ushqim, t'japin sen. Shkon në Qervela me një mjaft. Ama aty s'ki me flejt në për hotelet me pa qabën aty si qibrit. Shkojnë hypin të ato hotelet e jahudive, këta bogatashat të pasanikat e Kosovës, edhe e fotografojnë Romën edhe e fotografojnë prej Romës qabën, si qibri. A qa që spatën vend me i bo ato ndërtesat pak ma larga? Po me qëllime kanë bo për mja hub vlerën e qabës. E qa të ndërtesat e mbaja i ka bo Bin Ladeni, punëtor të Bin Ladeni. Bin Ladeni, arkitektat po thënë janë kanë jahudi. E ku banën ato bashkë para qabës? E na mistimon të pave disho, sa bukur janë bërë, qëfar bukur du më përshkej për qabën, së përshkej për atyri. Mund është që vëllohë me shku veç kushtet janë varë, që se shkon që të 14 ditë, janë kushtet e vështira, por nuk i merë vesh, sepse ka ushqim bëllëkshëm, ka tepër rëmë, kime flejtë në përshatore, kime flejtë në për tokë, ta mëmë me ndi që ka ka heki mëmë hysi. Ka qishtë. Genda, apo vërnën, masi kjo zotria poshtë në Në do të të kërkurë dhe vetëm, dikosht kemi në në vetëm që. pranë, po Bajram, a kuptove? Së më dhe gjotë. Genda? Po, e kuptoj, faleminderit për pyetjen. Sa gjotë, Bajram, ka mundirit, ja do Po, pyti interesante, të jo lumë. un po respektojsh agendën, megjithëse ti respektojm çfarë ka Ok, për të thonë. faleminderit, faleminderit, Pastaj hajde të nga. do të pyes dëvon për diçka, po. Shumë Do të falem, shkoj nësa pjesë në të. dhe bashkë bisedojmë, inshallah. Hajde, unë nuk Po e, po nuk po dalë ti një me tas, që është dim tja tas. neve nuk kemi shumë të fesë o Iqbalit që ti qatë të minet, dhe që neve mësojmë. Po, feja është, kërë e kanë pëtë profetin Muhammed, qëka është feja? Sjeli e mirë. Nuk ka thënë Jo, besojmë Zotin, janë besojmë. ca terma, ca gjona që unë edhe Aha. nuk kam lexuar Kur'anin, po tash si i din ti si dim, ne tash mos bëjmë gabim të pyesim. E po, e kemi profesion, po edhe Po e, njëherë edhe arsia e shëndosh e kap përgjegjen të mirë, po njëherë e kritikon. Prandaj po them se ka disa gjona që feja neve e nuk është pranojmë. as islame, as islame emrin se ka. Se as feja jo nuk është feja paqe. Po, ne që ashtu e kemi fanatizu fe, edhe na ka met feja, vetëm feja islame është e pastër, e pastër prit, bre pak se kretë fe, zoti ka thonë njëmë zotin. Unë pra të desha me të pytë, se ka shumë gjona Po. për shumë, me sa kam lexuar, me sa e di, ama në për shumë gojtë njerëzve, këto që e marrë vetën për hoxhallar, për këshu, i një mi gjemë ca gjona shumë të deformume, që të bon me dyshu, pse se unë të shikur e lexuar diçka, që është ndryshe, dhe ti e thunë ndryshe, më bon që të menohem më të shikur, kush është e vërtet të shikur, kjo që më thot Iqbali, apo këto që thot libri, edhe kur ngelesh mes, me të shpëstaj që kush është e vërtet, ja, marë para, po flisit dikush, jo për martesat për të. Unë për shumë në Turki kam me të cako, edhe jam hongër shumë me këto të Turki, se shumë neve shqiptaret e kemi Sa i bavë, me shtini cako. pakit miri, do me hi. Po, neve shqiptar, po. I thoisha që neve 7 breza e kemi në lume. Këtë, Po. anga me fjallë, mjekësore, Shkel. nga qa pse ka ngell, neve këshu e kemi. Edhe ato nga që e dishin të shin, ne e dim shumë mirë,
edhe juve bilet e keni qik theksume që edhe ne turqve nuk me fjalë e kishin si shprejë që i ke shqiptarët është vështirë me morë gocë, kurse me dhonë gocë është më kolaj, se i kanë rrujt traditët. I thash ajo s'ka lidhe me nacionalizm me këtë, por shqiptarët ka që i kanë qenë më të shumë me njëri tjetrin, njërës të shku në kurbet, jam më nume me rrujt traditët e veta, se ju i kemi ndryshme, Traditat i i kemi kanë ndryshme. gjajshme, po, traditat Po, në gjajshme. edhe neve për shumë të shumë nuk e parë në kur që i të martoha me gosë në tezës, me gosë në gjajës, neve kemi për tërë. Nuk e bëjmë do tjerë, e kuptonë, mune Po, e që i jashtë normales, kurse po, ju e po. boni, mi po ti the që në Kur'an nuk është haram, të ti, Po, nuk është është halal. obligative, për shembull obligative është baba me ja da hisën edhe çikës edhe djalë. Kjo është obligative. Nëse nuk ja ndan hisën, trashëgimin edhe çikës edhe djalit, baba i vet ka me dhënë përgjegjësi para Zotit. Por nuk është obligative me u martu me çikën e dajës, me çikën e agjës. Por është obligative me u martu mashkull me femër. Kjo është obligative. Ama jo në qikën e agjës dalë. Jo. Nëse tradita e një vendit nuk e pranon, atër këtu tradita e ka vendin e parë. Qërë saj bukur Jo, është kja kjo afërsia islamit. gjakut, afërsia gjakut e fisit, nuk ka të bëj fare ke kjo? Jo, kjo nuk ka të bëj fare, sepse tash në Turki, lindin, kanë në thëshin po lindin të mija sa ka të sen, tash e bëjnë përshkak gjakut, që ati janë me 70-80 milion njerës, ta shë e bëjnë një test të gjakit para se me hi në fejes e në martes, për mës me lin sakat, me të meta. Me të meta. Probleme, po. Po Ama në jo, ajo Kosovë, është e vërteta, a dhjetë sa ka, me qindra ka me të meta, me karoca, po kërkush nuk u martu me të gjakut vetë. Po ndodhin, ato janë mutacionet e ndryshme. Po, edhe një edhe pyetje kanë evolu, kanë evolu. Të kam një gjuhë ty një dite, më për, nuk e di, një dite e këshur asisht, po më ka me të menje, ishe të fol për punën e tatuajëve. Ama, unë me qaj di, se nërsa mund të di gabim, unë ke feja islame, nuk është e shkrytë me masë e venat, e di që nuk është e shkrytë me se është haram. Ama, di vetëm diçka, që nuk jam shumë i sigur, po, momentin kur vdes njeri, dhe që do të lajë gjenazja, A të lanë hoxha me tatuaje? Sikur aty është, aty ndodh ajo problemi i tatuajit. Aha, shiko, hoxha për para nuk ka la edhe në qëse ka bo vetë vrasi. Një person që ka bo edhe vetë vrasi, po, edhe ajo e po shiko, shiko, një person i cili ka bo vetë vrasi e për para nuk i kanë la, i kanë fut që ashtu pa la. Po, mande, djetarët e hlebetit, jo, gjithmonë i kanë la, pa mërë për asysh që ka bo vetë vrasje. E kanë për cjellë në mënyrë islamin, që ose o kanë muslimon i krishtes. Pse? Sepse njeri ju i menqur kur nuk e mundët me bo atë akt. Por, aj në momentin, edhe psikologjia e thot, në momentin kur veç e bo në atë akt, aj njëherë që mendët pastaj e bo në akt. E vetë vrasis. Pra ndaj o gjallart, kanë thënë për para, jo s'bon mila. Tash, vlau jem, është kajro e kapur, jo, tha, na ja bëjmë kështu një jetin, vendosa mi a falë, namazin e gjenazës, këti të vdekuri, këti të qmendori. Do më thënë, ky është ai një jeti që e bëjmë. Pra, këti të qmendori, jo të këti katilja po vetë vrasi, edhe kjo, Mëshira e Allahut, që Allahu e ka bërë shumë të vështirë, shumë vetvrasjen me qëllim që he njerëzi mos bëni po, vetvrasje. Ka qytë haram. Po. Mirë po, prapë mëshira e Zotit të të është ma e madhe se sa mëshira e nënës ndaj fëmijëve. Kështu që edhe ky rasti, edhe ai rasti që tha tetuazhën me la, pa tjetër e ka hoxha me të la, se nuk ka jetë kuranore për këtë. Po, ka o gjalla radikal sen, atër zdo me la, o shumë punë e leq. E la në të të Unë desha me të pytë, se thash, unë për vete kam tatuash, thash, me që zonja i këpare, do të bëj, me nuk me bo tatuash, unë thash, s'pas kam gjinaf, hishtë thash, asë i gja. Jo, Ajetullah, kjo që shepat jemi, Sejid Sistani, që është përfatësu si
300 milion muslimanve, janë veç 10 veta në botë, ka qenë Jusuf Kardavi në Kairo, kënë në Siri, tjerë, janë në Jordan, në Liban, nësë zditë që pa të jemi në ata djetarët e mdhejnë, gjdo janë 10-15. Tash, nëse nuk ka jetë kuranor që të tatuajë është haram, hadithet janë labile, atër më lidhen djetarët edhe thonë. Këta ekstremat me mjekra, me senta dhe në haram edhe pi. Okay, apo të të haram, haram vazhdoje, por djetarët edhe ka dhe për muzikën, ku se nuk është haram, por ka këto norma, ose këtë të vazhda, nuk është haram, se s'ka jetë kuranor, por këta ka që të norma. Ma shko a jetët kuranore me shkru në gjokës. Dështë me të vetën, jo një dëpit janë shkurta, kush është Ebu Lulu El Mezjusi? Po, ky është një ish jahudi, ky është një personazh i shpikur nga këta selefit vehabit, kinse ai është krijuesi i mezhe i shiave. Ai është themelusi i shiave, ky s'ka dëvoj, s'ka dëvoj, ky është një personazh i deformuar. Edhe ky ka bot disa gjona në emër të shijave me qëllim për mi përqo shijat edhe sunnit, po s'ka të bojaj. Oshtë lulu, oshtë shumë personaj i keqë, po nuk është themelu si shijave, kanë rrejt me qëllim. A për pytje në ditë e kishna, a është e lume me prej kurban në temel të shpis, kur një, po, se e kam të gjithë që është haram. Po, jo, keni prej o gjallarve të ehlibi, të mezhebit. Asa shirkë? Hambeli, jo, shirkë është mi bo zotit rival. Do me thënë zoti edhe djali zotit. Ka shirkë e dvogla, për shembull është, kur unë e du vurin shumë, fmin, mas fmis të ranohen, e haroj zotin, e haroj kretë. Jo, i ka ndodhë dishka fmis, faleminderit o Zot, ti ke vendos këto për mund të dhecit. Ka shirket vogla, ka lëllëshme, ama kurbani prehet për arsye se jepet ai mishi, jepet punëtorve. Po, ama në kurbanin e prehme dhe rrën gjokin të mele. Po, me njët gjokin të mele. Bile të shijat, të këta që ka janë ehlibejtit, ata e kanë edhe tokën e Mekës, Medinës, e qesin temele, për bereqet, se është toke bekume, edhe nuk është shirkë. Po, këta me të një ditë, po, me zhebi Hanefi, të na, jemi 99%, deri sa s'ka nërë mas luftës këtë sekti ri, që janë hambelitët, të ibn Tejmijës, na gjithmonë baba jem ka prej kurban se o kanë mjeshtër, inxinjerë, thojke gjithmonë, a, bile në bike ushim të shpia, a, di, nasip mi, filan fisteki ka bo kurban. Do më thënë, ti e pe bon për një jetë me bo kurban, edhe ti Ibrahimi a.s. Zoti e dha shumë sprova, i tha mere djalin tonë të preje, se takëshuri sa i ki besim, i tha o Zot, që se ti ke vendos, ko me prej. Në momentin kër e prej, e pruni kurbanin. Edhe na, kurbanin e prej për muder gjak. Fmi vetë mi, ku ja kom prej kurbanin, ja kom që t'ka një pikë që tu, gjakut, bebe, dvogla, dy jafsh, edhe qatë kurbanin, nuk e kom bërër prej, une shirkë mi bo zoti, po, me bo sadaka. Edhe kurbanin për të mele është sadaka, me rujtë zoti atë shpinë për të këqia. Ama hambelit, këta që janë selefi, këta thënë haram. Na duhet mu përcaktu, zotri, Kosova jemi, deri para luftës 99% sunni, shia nuk ka në Kosovë. Shia janë një 40... Qëta me mjekra shka janë, su mjekra të gjata? Selefi janë ata. Ata janë selefi, vehabi. Selefi edhe janë hambeli. Tash 200 jetë, mas pejgamberit 4 mezhebe janë kriju. Shka u lipën mërë, Hanefi, Maliki, Shafi, Hambeli. Edhe një sa se koptojnë, pëse pa të të shkurta? Po, e këta janë Hambeli, me ke Medine janë këta.
se këtu nuk i në Shumë Istanbul, prezeren ki plot, plot ki që prezeren. në Istanbul, zotri Rido, a ka me Ando, kantela të shkurta? ka, Ka. ka, janë këto, jo bazi thonë ato, janë këto ekstremistat, janë A, shumë të, po, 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 e, ato nuk i ashtë njëri hiqë. E, qashtu, e, tu, tena në Kosovë nuk ka pas deri para luftës, po mas luftës ka nërë, sepse nanë i kemi shkollu, o gjallarë të tanë me keme dini. Këta bëjnë më tepër si puna e këtyre tjerëve, po, i bëjnë ziqe dhe bëjnë kështu gjona, është rituale që ju, neve nuk i kemi. Ata janë të savufi Turki, janë tjera ata. A tu të savufi në tjerë, por e ta nuk janë të rezikshëm, e kanë mendimin e vetë, që ashtu duhet gruës mja qitë peqen, petë zotni, ti deu in kuadro jo prej shoqërisë, sa është problem jenë. Po unë e di, pejgamberi na ka thënë që to, edhe që kjo mundet mu pa, kaq. Po ata e kanë me zebin e vetë, janë të lirë, ama mos na pengoni, në që se thot edhe haram... Edhe punën e veshjes... Zë e këbale vetë një sekundë të në vazhdojnë. Po. Desha me të falimderu për përgjigje që përgjë dhënë, Allah ishë për lehtë. Natën e mirë prej meje. Natën e mirë, shumë falimderu. Natën e mirë, zotit të rytë. No. Atë kam një ty shoka jo të bëjnë, jo valas paskën për të bëjnë follow që të, se më ka pëlqy mu abetimi. Që tu, okej. Okay. Problem për të më prezent ka ekstrem shumë që zinë, jo. E me këto mjekra gjota dhe... Nuk janë njerës të këqi, ata janë ekstrem për vete. Apo këpto, neve s'na bëjnë kje. Janë njerës që jetë, asë ka qka bëjnë për atë punë, po thjeshtë është tërhetë, se të gjurë janë, jo si kur na. Po, se po e simbolizoj një islam në më datë. Se kuptoj se prame këtë shkurta. Jo, tha, mu më kanë thonë, e këmë për pëse të shkurta. Jo, tha, me eroj të mësu bu me Bartë, se kësi gjona. Po, Bartë ka pas në atë kosë, ja, këtë kosë ki Bartë, no. Po, pejgamberi s'ka pas pantolla. Për shëndetje. Jo, edhe punën e të mulumës, zonja Iqbale, po, në Kur'an, unë po, e di që me shkrujt, nuk është se shkrujt vetëm për me shkrujt. Ajo emulumja është thonë përgjithësi se dikur njerëzit kanë pasur zhveshjet me gjethe me kshu, edhe është e shkrujtme që duhet të mulohesh. Po ato po ti shohësh në përvendet arabe edhe meshkujt vishën me çarçafe me këto që me mulu gjithë pjesën. Për shkak të nxehtësisë, për shkak të nxehtësisë. Po, se me bë më qitat shallin, shallin, me bë më me qit, me qen qel i djegët qel. Pra, a din unë jam kanë Kuwait, në anë shëndetësore me fjallin i kanë rujt. Po, kur hisha unë në Kuwait, kom qenë tri herë, kur dilëshëm prej veturës, si kur a di kur ta qelë prej shpisë për me shku derin vetur, i thoi ka ati shëptorit, shko dhe ze veturën një gjysore për para me fladit veturën, me klinë, e kur dilëshëm prej shpisë, si kur, me, kur ta hapa di me shpitë si, këtë furën e shpëretit, në gjëtësit. Ajo vetë këto fetë si nga ky krah, si nga krahu tjetër, se neve themi vetëm islami. Po pse katoliket nuk mulohen soj, ato murgeshat i soj mulohen, në ato me çarçafja. Nuk po, kam një ndryshim ato. E vetëm se, vetëm se murgeshat edhe krishterët janë ka dallim. Sepse murgeshat e kanë veshje të simbolizon një profesion tynde, një zyrtare. Ndërka që krishterët nuk kanë mbulesa si murgeshe. A të namë muslimon nuk është të caktume. Të namë muslimon, ma dje sura Azop, a jeti 59, da ty ta ma me cakton, kusht duhet me qitë shamin. Që sot, më dëshmë të një grua që nuk ka shamin, nuk është besimtare. Ajo mundet nuk kanë më besimtare se unë. E tash, një, për këtë e kumbo, edhe dyta pëse është vetë dije. Sa ma shumë që je e mëllume, qa që ma shumë je vetëdishme për vlerat e trupit tanë. Ato gratë që shkojnë deti, që e bëjnë shtavilë, dhe në thënë, këtë lëkurën, ato me mjekësi, thënë, asë ndjeni, atë mos i kanë, si kur ajo gruja e cila nuk e rëzit trupin me të prume. Pra ndaj, vetë dije. Njerëzi sa ma të vedishëm jënë që që ma shumë bulohet. Këto vajzat e reja jënë të pa vedishme, po shkojnë si kurse në kohën e gurit. Të lecë ka pëqesin edhe vetësi. Pse? Qënë të vedishme. Qëri Irani është shteti islam. Edhe nuk e ka obligative. La i krahe fëdin. Nuk ka vëmë. Shëriati i ka vua tolle regullash. Me fjallë normal... Po.
Ama Ajo që nuk është ashtu, jo. Duhet ta ketë vetë personi, me fjalë duhet ta mendoj vetë, duhet ta ndjej ta vetë për të mundu apo jo. unë Ato për shembull familje, unë kam një gjuhë në Turqi që i thoshin kishte shumë familje të konservatore që i detyroheshin me fjalë nona, baba, vllai që i domulohej se s'bon. Ose për shembull kishte u martonte për shembull me burrin, edhe burri faktikisht nuk e donte, thoshte për mua nuk e ke obligim, me fjalë që do me u zbulu, zbulo po deshe. Mirë po, vetëm nga frika e familjes vetë është që mu burri më lenë. Unë du më uzbulu, unë nuk kam qef mullohem, mi po kam probleme me familjen time, me nonën, me babën, me vlajnë, A veshë, ajo nuk është e drejtë. Se edhe unë i thosha, po ti pse e bën këtë, në qoftë se ti nuk e ndjen që duhet më uzbulu, nuk ke nevojë me respektu babën time me shami. Ajo është A gabim. nuk ka Ti qenë, duhet ta do ndjesh vetë, ta bësh vetë. Sura Azab, ajeti 59. Kanë shku grot, arabkat, dëbukra, më falë bali komtar, ta ja fjallën dhe juve, kanë shku ato arabkat me flokët e gjata, me te komt, kanë pas zile, sen, kanë fillu me shku në gjami të profetit. Po s'ka qenë gjamia veç po më falë, po institucion. Edhe kanë shku atje, shumë kanë pa, janë ngritë mentarisht, besimtarët mira e në bo, kur kanë dalë prej gjamis, ma shkujtë, he, vajza mirë, he, zemër, he, ane, herkëni, të një Resul Allah, na po vim këtu, po frumzohemi, po mësojmë për fenë, po kur po dalim në jashtë, po jemi të ofenduara, a jeti kuranon, për mos me qenë të ofenduara, këshërme, surja azab, a jeti 59. Thot prefeti, thot u, po thot ju pas keni problem, ato shumë devotshme, ja ma jo kret gratë me dinës, sa ka pas valzuse, si ka hek profeti, s'ka mund mi hek, i ka të regu rrugën, o Muhammed, ti e vërojtues dhe ti e aiti i këshilues, e imja është kë e udhëzoj unë në rrugë drejtë, unë e ja ta japë librën, a donë me marë, as donë me marë, ti vetën e udhëzon apo e shkatron. Edhe çka i tha profeti, i erdhi ajeti kuranor. Për çeto gratë që thanë po jemi të ofendume, ajeti shkruan ofendua. Edhe kjo ka orë 17 vjet, 23 vjet ka zgjat Kurani. Do me thonë, 17 vjet u desht me fut bindje për me arë deri të mbulesa, dhe jo të gjitha. Edhe i tha, O Muhammed, kështu është ajeti kuranor, sura Ahzab ajeti pastëna. O Muhammed, thua ju, grave tua, sa i ka pas shumë gra, bijave tua, grave të besimtarve, leti ven gjilbab, shamit e tyre mbi supet e tyre, që konë njën mbi koka, por, të psirologët thënë, okej, okay, Gjilbabi, thënë, ka qenë një pëlhur, e cila ka ardhë nga koka edhe është mbështet në supe dhe janë mlugra. Do me thënë, nuk ka thënë zoti, thua ju krejt muslimanve, jo, thua ju grave t'juja, grave qikave tua, o Muhammed, grave të besimtarve, se nënë musliman jemi 97% jemi në Kosovë. Po besimtar, as 10% jemi. E po, që... na po flosu për besimtarë, jo për jo besimtarë, se jo besimtarë nuk buluhë. E po, e ti duhet, e po, ta shklasifikoje. Ti tankon për thunë që jemi obligim. Po, jo, buluhë, e që trupi soj shfoqet qëvë të qofë apo dykon. Aja femës ko për të hynë gjenet, pa i loa të gjinohe. Jo, mërë qëfarë, ka bra dhe pa shami kanë me hynë gjenetin më të mirë. Vëllohi nuk ka një të pa Jo, drilon nga ashu, nuk është, ja, atë për shumë me e folë, nuk është as detyra jonë, as e jotja, është, po janë punë të Allahot, ato nuk, ajo, gjenimin Allahot, i që kotë më sëllodhë t'i vratë punë, jo shamija, as i gjë nuk, Ka no, shumë njerëz që kanë shamia, kanë shumë njerëz që hiqen si imama, po kanë bëjë gjunafet më të mëdoja. Po që kemi një rast, se pja japim bollit kumtar fjallën, kemi një rast në kone profetit. Vinë aty, ja do grafe, një Resulallah,
E kemi një këshike tonë, shumë e mirë, falë namaz, ka shkun haqilëk, jebë zekatin, bonë mirë, po, si jemi bre rahat prej gojës sajë, kredve po, e kam bulesën, kredve po në shkatron, po në bonë problem, thotë, hiemi në hlinarë. Që të thotë këtë? Ajo është prej banorve të gjehenë të zjarë. He, gruja po falë namaz, e ka qitë qamin, që shembuli ma konkretë? Jemi në hlina. Dërka që kjo tjetra ka qenë jo qa që moralshme, po u ka pendu Zotit, thojnë e ka shpëtu macën, apo qenin me kpucën e vetë ka marruj edhe i ka dhanë. A mas ka qenë të të moralshme. Që e bën profetin i krasim, islami është, nuk është namazi, nuk është ajo kjo, ato vinë pastaj. Po islami është sjellje e mirë. Deri sa ti nuk je i sjellshëm, nuk je komunikativ, i dashur me njerëz, me veprat e tua, jo me gojën tënde, se ti mundesh më kon psikolog, po çka zbon në për life-t tua. Po s'mundesh ti me simbolizu fe, pa më parasysh që flasish për fe. Prandaj Islami është sjellje mirë. Balli kombëtar, mirë se na erdhët, kërkojmë falje, pastaj edhe ky syri këtu arabisht ka shkruar diçka Allah, po emër s'ka. Allah. Po xhon çka ka shkruar. Do të më bëj pyetje. Çfarë mendimi keni ju për katolikët e Kosovës? Katolikët e Kosovës janë 3% thonë, edhe i kanë shumë të drejtat, sepse papa shumë kujdeset për ta. Sepse ka obligim papa dhe 2% edhe 2 katolik me jetu në Kosovë, papa kujdeset për ta, sepse të krishterët i kanë liderin e tyre shpirtëror, muslimant të na nuk e kanë. Katolikët jetojnë mirë sa i përket kushteve financiare, nuk kanë konflikte me muslimant, madje katolikët e kanë vorrezat me një fshat atje të Gjakovës, e kanë vorrezat afër njëri tjetrit. Katolikët te na kanë dhënë shumë shehida, kemi pas ushtar katolik në UÇK, edhe vorrezat e kanë të përbashkëta, edhe nuk kanë urrejtje me zveti. Neve katolik, na që jemi ma musliman, për shambull, si rasti jem, sepse mu më kanë kërcnu, pëse ja kam uru krishtlindjet, bile ato kanë thonë, po na prishi shfejnë, kemi me të prejnë qafë si imam Hysenin, e para qitam polici, policia, thasun ja gjetëm numërin, po thash zotri policia dhe në që anë me gjujtë, të desh me gjetë personin që më ka kërcnu, ka që të rishtusho, pëse pja uron krishtlindjen, e muslima, e katolikëve, po ajo është Jezusi, e tjera. Sa i përket katolikëve dhe relacionet me muslimanët bashkohor, jemi vllazën e motra. Edhe prefeja neve na mëson, Imam Aliu paqja qoftë mbi ta, thotë njerëzit janë vëllezër edhe motra, ose nga besimi, unë edhe rido jemi njëjtit besim, islam, ose nga krijimi, unë edhe Roberti, jemi njeri, aj, njeri unë, por jemi vëlezër edhe motra. Sa i përket martesave katolike muslimane, tash aty këtu ka fillu ma shumë se sa përpara. Përpara ka qenë që ose një gruaj muslimane martohet për një katolik, baba e ka fshi prej hesapit vetë, e ka largu prej hisës e tjera, Hasan Fazli u shkojnë Sarajevë, në lutë balit ja dha, vesh se u martu për jo muslimane tjera. To e shkru një historia e folkloristikë. Po më kome dhe një pytje. Sot katolikët vetëm, jo vetëm katolik, po shqiptarët i kemi acaru disa deklaratat të hoxhallarëve, qoftë me këtë simbolin ton kombëtar Skënderbeun, qoftë me nonën Teres, unë kërkoj falje vetë, bile në emër të atymve se ata s'kërkojnë ndoshta falje, kjo është një qëllimshme për me ata të cilët i ndihmojnë politikave të Serbisë, ata kanë dëshirë me bo probleme në mes të shqiptarëve, sepse në shqiptarët jemi të njoftun, ma dje në 2017, veç pak, 2017, një automobil me eksploziv në natën e krishtlindjeve,
me 25 djetor 2017 apo 2015 dy sërb me një kerë me eksploziv kanë dasht me fut në burin e katedrales në qendër të Prishtinës. Mm-hmm. Pati që policia e ka zonë edhe tash janë në burg që kanë dasht në bo vepra terroriste e qëllimi ka qenë me i tregu botës shikoni shqiptar par popull terroristja qësh nuk i dojnë të Prishtert. Po Zoti ka dasht e kemi pa. Kështu që na jemi të mirë, veç nuk janë mirë me këtë sektet më ekstreme, ata shumë po fundojnë zot. Se kërkoj fole për nomën Terezë, kur nomën Terezë nuk e simbolizon shqiptarin, por e simbolizon i fejt caktume, se ka qenë zbulon edhe nuk i zbulon. Misionore krishtere, një misionore krishtere nuk më simbolizon si shqiptar. Unë jam shqiptar musliman, mu më simbolizon Skënderbeu, Ismail Gjemoli, se këta kanë qenë për adhej. Nona Teresa ka qenë perfekt. Nuk umë simbolizëm unë, jo. Drilon t'i gabosh aty, se dhe Skënderbeu... Nuk unë t'i e kur gjë kumëtore. Skënderbeu ka luftu për Romën. Nuk ka luftu për të përpishtiman. Ska lidhe me atë. Skënderbeu s'ka pas lidhe me fenje, se ka qenë luftëtar. Veç pa këtë, Skënderbeu për adhej. Nona Teresa ka qenë misionare krishtere. Si dhe ka njëri u Zotit është, i ka bo, i ka shqiptore o punë. Nëse nëmës të rizë, ka qenë misionore kështere, na po thirë më shtetë lajek, pëse me respektuën ato? Unë për jetë e një shtetë lajek, unë e jem 90% musliman, 90%... Na e respektojmë veprat e sara. Na e kemi një spital, veç pakës, një spital e kemi tash këtu në Prishtinë, Prishtinë kemi spitalin e zonjës Fatime, e Dubajit, i pruni 7 milion, tak, a 10 milion, ja dha bugjetit Kosovës, edhe e boni spitalin, edhe ajo, nona Fatime, ajo ka bobe për të mirë, e na pse prekemi, pse ka qene krishterë, se shpiki pune madhe. Jo, ajo bile se ti se dike mirë, ajo ka qenë muslimane dhe është këthy në krishtere. Vetëm si që të bënd të misionere, ka shku, ajo ka sakrifiku jetën e vetë, ka net një ndi mes njerëzve, mes fukareve, atë që ka bënd nën Tereza është... Nën Tereza është kur kushë është një misionare krishtere, kur që tjetër tos ka po, se që... Kush farë mision një tjetër s'ka posë? E ka posë për qëllim e shtu fejnë krishtere. Pik. Aja s'ka luftu as për këmp, as për kush dhe tjetër. Ajo, numër një, ka qenë njeri. Një njeri. Sadin Shirazi, hafëzi i madhë, persian. Filozofi i madhë, hafëzi, teologu, Sadin Shirazi, ka thanë. Një njeri që nuk brengosët për problemet generale të shoqëris nuk ja vlen ta quani as njeri. Mbi të gjitha, nëna Teres ka qenë njeri i përkryer në mënyrën e dhe. E dyta, ka qenë humaniste, e tash që i ka dalë disa probleme, jo mafiozat, jo sendet, jo ja kanë mashtet, sendat o fjalet e tjera për mjazbe humanizmin e saj, kanë mund me ndonë, por, që ka thot pejgamberi, Amerikan, dhe anglesë për të... Qka thot pejgamberi, inne me la amalu bin nije, gjdo pun vlerësohet si pas njeti. Do më thonë, njeti në nësë Terezë ka qenë mishëru njerëzit, edhe kanë qenë të pa fej, i ka shtin fej, s'pa ku mos t'i besojnë lopës, po e t'i besojnë zotë. Po, a ka të zotit krishtinë, apo i mislimonve, zotë është... Të porët ju kanë dhonë nësë të rizë, zonë e këbala, edhin ti? Edhin milion... Ato janë propaganda për mja zbibë në nësë të rizë. Kuj ka dhonë atë porë? Kërët i ka dhonë punën e saj, tash nga si një kontabilista, na me duhet mu marë si mislimon me vetrat e mira. Me një spital në India, ja u mënu me i shtërëtue miliorda njëzë botë. Po s'ka mujtë se... Propaganda qka bojnë, edhe i këbalën e bënën terroriste propaganda. Jo, s'po thonë... Po bre zotëri, po qashtu shkoni, pëse si vlerësojmë na njerëzit me anën pozitive qka e dim? Keni me pas sa matë lunë tur, kemi me jetu, sepse s'kemi me pas urrejtje në zemrë ato. Qashtu të njerëzit, bishke që e mdoj me qitë, apo këtanë?
Po, unë... Njëzët po kanë qifisht të keqen njerit me qitë, po para, kjo është problemi malë të nga shqiptarë. Bash, bash. Ne e lypin qa ka keqe, ato e qesim, po të mirën se po vendim. Po meru me të mirat, qijat kanë me hub vetë vetiju. Po problemi është që shqiptarë kështë shuin keqen, keqen. Po. Se, që ka thot me vlonën, që se shetë keqet, keqen e ki mrenda. Po shurë, unë me dimu... Që se shetë mirë, mirën e ki mrenda. Po shurë, unë me dimu dikuna fujnë për interese, dimon. Shqiptore nuk mendonë se për të mirën më ndikush. Bash, bash, që një vizoj, po na vjenë që qërë. Hajde, bëjrëm. Po, para gjukimet janë më katë, o bali. Komtar. Po, të të është. Po, në shala mësohemi, TikTok i Bajagi i ka qitë ftyrat e një e vërteta. Bukurinë e një mërë. Po? Kjo është edhe një fatë tolerance. Po. Ti për shembol që që i ki brujt në të rezën, ka zonë, se na shqiptarë kemi tolerancë në malë, ti i mbrunë katoliken. Po. Kjo është këna i për neve. O, nëma të rezën, kam një, o, ti. O, nëma të rezën, nëma të rezën. O, dinat, a po të planë, kjo është muslimone e pronë. E bronë në të rezën, kjo ka zonë, se na shqiptarë një shumë tolerancë. Edhe muslimon, edhe muslimon muslimone, njeri edhe ka bosh shumë veprat mira, kaq. E vërtet është. Kaq. Plus çfarë thonje, çfarë thonje të mira ka. Unë kur i krahasoj thonjet e nënës Teres, pashallahin, e shoh hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Drelon, po kupton ti drelon, ti kimi kuptimin çka bëu për neve. O zotërin, drilon, ti më së më të rekom mu që unë në gjithë ditë mirë me që të sende. Unë së mirë me vëlloj sende. Të unë t'i gjoj hadithet e profetit e ehlibetit që janë 90% njëjta si fjalet e nënës Teres. Normal që ajo i ka marë prej Jezusit e prej Muhammedit garant. Nënës Teres ka qenë një misionore falsë. Ani, faleminderit, qitë një live tëndin, vetëm për nënën Teres, fol. Bukurie, emrin e paske bukurie, fol vetëm për nënën Teres. Mere dhe ani që në herë mendimin shumë negative paske për nënën Teres. U kry, kaq? Shumë shqiptarë. Gabim e kam. Po, që shjomëre, gabim është ashtu të bënë mi vlerësu, a i hashim thaci, hashim thaci. Po, da Teres i ka hapë dyërt e gjenetit. Inshallah dorë për dorë me ta para Marijës, para Hazreti Fatimës. Kjo është Marija, është Merjemja, është gruja më e përmendur në Kur'an. Atëherë, atëherë, me që pas e kaq informacion për nën Terezën, e kujt feje i përkiste nën Tereza? Sot me rëndësi, ajo ndoshta shiko. Por si nuk qenë nga me rëndësi, më vekeq që... Shiko, ndoshta një ateist, një ateist, që s'beson hiqin, Zotin. Nëse, ndoshta një javë para vdekjes, vetëdijsohet, të more duhet me vdekjes. Po boni tobe, prapi pranohet. Po, një javë para vdekjes, ateisti ta një jetën ka shku me qati din, ka bo pun të mira, është sjallë mirë, në mërë Zotit jos, ka besu Zotin. Por është vetëdijsohet para vdekjes. Edhe... Në Zotit, që ka me bo me ato, ka me gjyku, jo si pas besimit, po si pas veprave të mira. Ku e dimi një nëna Teres, ndoshta veç e ka pas që ato simbolik, ne emër të birit atit. Jo, jo, ne nuk po flasim, jo, më vjen keq, ne nuk po flasim, nuk po flasim. A jetë kuranor, thot shumë prej të krishterve janë që besojnë. Unë një krishtere kom qira gjinë, shpitemë. Është rumun, edhe me dy fëmijë, e fëmija i vogël, Biblën e kanë, Kur'an në shtëpi. I thamë unë shumë, unë pëlqen feja e krishtere, se janë krejt fejet e Zotit, janë të njajta, fëmija 12 vjeç, unë pepys babën e vetë. Po thash që kjo bre po na thënë dy qysh, se na thëmë, kul huwa Allahu ahad, thuaj Allahu është një, nuk ka lindur kë, nuk është i lindur, asë nuk është atë, asë nuk është birjati. Asë birë. A i to të abish, po. A din që am do të e fëmija? Do, teta, teta, së din me fola i Shqipën. Tha, teta, tha, Isa është shumë hynor, hynor, ato njerëzit nuk e kuptojnë, edhe na i kemi bo pak ma toksor. Qëre,
Që çfarë shpjegim thjeshta je? Nuk e mendojmë na djali Zotin, se Zoti nuk ka forma, forma nuk ka Zoti, qëri evangelist këta Jehovaj. Ta Zoti nuk ka forma, na nuk e numrojmë djali Zotit, po na hynor shumë se kuptojmë, a i vjen zbret poshtë, na tregon Zotin. E në mënyrën e vetë ma shpjegoj që të gjithë krishterët nuk e kanë bashkë djali Zotit, pas ta i qëri. Iqbal, Irama, je shumë në rume, se je shumë, ke shumë dërim, ke një lakëpërpësi, ke një nivel paja gjithë në ngritun, nuk bjen në nivel në njësave këtu që nuk din që flasin, absolutisht s'kan lidhe me kokën që flasin. Ti je taman, je edhe besimtare, je edhe predikuse, po je edhe shqiptare. Okay. E do vinë këtu me nësit dokra këtu, për të nabo politikë, turka-arabe këtu, të islam, njëna, mas pajtë njëna komtari, mas pajtë, besimin e ka si cilë për vetin. Ashtë. Edhe ti, për nën Terezën, e për Skënderbeu, të për Lëgjana, mëllet hale për diskutoni ma, i në tokën shqiptare të hangër bukën. Shkoj në Turqin Arabi, sani sa doni. Po mirë, ta shi, i për të erë të shi, për të erë të të shi. Kuptove? Absolutisht nuk i qa doni. Me dhe të follova hëngë të ti. Si janë kryu njerëzit që janë të zi, bardhë, si kinez, të kaftë, si janë kryu për derësa, kanë rrjedhë nga një njëri i vetëm Ademin dhe Eva. Jo bashkë nga njëri i vetëm Ademin dhe Eva, sepse para Ademit kanë pasë edhe një jado kryesa, o, di. Homo sapiens, sa që shpipën, para Ademit, Ademi është si njëri me mish, jori, ta mas një forma jori, po. Edhe me mendje, Ademi është kryu si njëri. Para asaj kanë pas një grup njerëzish në përvende Afrikë, ku kanë qenë dzeta, se ka kryu klimatik, klima e tjera, tjera. Geografia i ka dhe në gjyra. Po, nes nas jenë quajt këta njerëzit të cilët me laqet, engjit kanë qenë të informuar, këta kanë pas jenë të kryuar prej mishit edhe gjakut, njësoj me fizionomin e njerit, por mendjen e kanë pas shumë pak të zhvilluar. Pra ndaj e ndryt i thanë, kër i tha Zoti, po e kryoj një njeri, e vejtkallë Rabukelin me lajë, i cili do të jetë më këmbësi i im në tokë për Ademin. Me lashët i thanë, o Zotë tha e ndryt, a nuk je e knaqë me adhurimin që po e bëjmë dajtire? Tha, pëse po kryon kryesa që bëjmë gjak derdi? Ta shtohet pytja, djetarët e ehli betit, thonë, shtohet pyetja, kush paska, pse paska një uhuri e njëjt për gjakderdhje. Që do me thonë, këto kryesa, nesnas, me gjuën arabe quhen, që janë kënë kryu prej trupit edhe shpirtit, prej jo mendjes, Ademi i ka marrë këta edhe i ka eduku, madje vajzat e veta i ka martu, se a i ka pas 70 herë, ka lindë me avën, vetë me avën, 70 herë ka 2 bineqë. Do me thonë, 140 fmi, po nuk rahasohet se dhe thojnë edhe në lartësia, demit e trupi dhe fizionomia, ka të në ketë ndryshe për sotit. Pra, 140 fmi i ka pas bineqë, 70 herë ka lindë azret i ava. E tash, si pas Biblës, thënë njën martu motër e vla, pra ndaj edhe u mytën, habili e kabili, jo mos ma merë motër njo. A si mas Kuranit, kërku nuk përmendet motër e vla, po qka përmenden? Përmenden kryesat nesnas të cilët erdi profeti Adem edhe i edukoj ata. Qëto kryesa jon ata njerëzit e shpelës që Darwinin e në parë mënyre e përmendat teorinë e evolucionit. Po nuk e përmend për Ademin. Për Ademin jo, se Ademi u kryu njëri perfekt. Po është kryu njëri perfekt, por Ademi dhe Eva rridhin nga një, si, prandaj thot, janë bitë e Ademit, çdo profet kështu thot, apo jo? Janë bitë e Ademit, çdo profet kështu thot. Edhe, si janë kryu njërzit kështu, në ti ndryshë. Sepse, njëriun Zotin e kryojnë nga balta. Po. Dhe baltën
e mori nga çdo cep i tokës, siç ka balt zezë, bardh, kuqet, kuqërrem, çdo ndryshim tokës e ka bën në një vetëm dhe prandaj njerëzit kanë marr forma të ndryshme me evolucionin, normal kanë marr forma ndryshe sipas ku kanë jetuar, prandaj kanë marr ashtu. Jo, nesnas kanë pas lidhje fare me Ademin dhe Avën. Me atë kutinë e Nuhut, kanë qenë Ava nuk kanë pas evolucion. Po që këta nesnasët, edhe arkeologët e kanë vërtetu si mas eshtrave që i kanë gjithë, që para Ademit ka pas krijesa. Krijesa, po vërtet. Në përsende, ata me të vërtet kanë qenë si njerës tegër. E Darvini e thotë që këta kanë qenë, do me thonë që ta nesnasët që i përmendin djetarët musliman. Edhe nesnasët kanë evolu me ndihmën e profetve. Sepse a di kush mund të jetë nesnasat? Nesnasat mund të jenë ato që kanë kriju, që kanë pas forcë, që Zoti i shkatërroi një herë për gjithmonë, i shkatërroi ato që kanë kriju, që thuhet, pretendohet piramidat që ka shkruajtur Zoti në Kur'an, sa ka shkruajtur eksaktësisht, po ka shkruajtur që ato do jenë deri në ditën e Kiametit. Edhe thon këta kanë pas ta krijesa, kanë pas një forcë jo si njeriu sotshëm që kanë që kanë ngritur gurt më dhe ka pas shumë forcë më dhe i ka shkatërruar Zoti gjithë ato. Por këto kanë pas në ndër. Ka shumë teori, ka shumë teori, nuk janë saktë ato. Neve llogaritë këto që janë shkruajtur me që i kanë libër edhe neve po i deformojmë. Jo këto të tjerat me 2000 vjet, me 4000 vjet ato. Apo vetëm me tahmin. I shkruajmë me tahmineve që është kështu, është ashtu. Siguri s'ke për asnjë gjë. Nuk shkojmë me logjikë, se shkojmë vak me logjikë, normal, ajo gjeneza, ka raste kur fëmija, për shembull, nona, baba janë maze shkan, fëmija lindët krejtësisht i bardhë, ka pas raste, janë ato mutacionet gjenetike që bardhë. Mutacionet të që unë nga periore dhe vjetër, prandaj? Po, të kemë Roma letmetët kjo një teori, si mas juqen e të gjithë interesantë, të kemë të gjithë që zaten prej tokës na jemi të kryum, edhe është shumë e vërtet. Po, prej tokës, dhe pse se e thotë Zoti vetë Kur'an që ka marrë balë nga gjithë tokë, që ka kryu njëri unë e parë, e këshu rrjedhin gjithë njërzit. Ja, po kjo. Kjo krijesa, Michael, ka gjona pasaj se po të bësh llogari vetëm grupet e gjakut, po të hysh me llogari me fjalë me logjik nuk del llogaria. Aty del ajo fuqia e Zotit që ka bë mrekullina, se është mrekullia ajo tash, se normal si kanë dalë ato grupet e gjakut. Aja bëja 0 abuja, ato kombinime si kush është krijimi, pra është fuqi i gjithë. Edhe mjekësia sot e kësaj dite nuk e shpjegon dot. Zotë ka bërë shumë mrekulli. Kokre, në shtymën e kurizit tuaj, në Kur'an thot, prej një pike, fare, zez, në shtyllën tuaj, që do me thanë ADN-ja, do t'ju rinë gjallë, thot, një shoj si të përbarë. Do me thanë, sa do lamë shumë u bëa toka, ne prapë nga toka do të rinjallemi prej asaj ADN-ja jon kërkon s'ka me humbë. Prandaj ne vërteton kur shkojmë sejdë, kur kthehemi prej sejdës, parë nga toka kemi dalë dhe prapë në tokë do të shkojmë. Edhe nga toka do të rinjallem. Etjera. E, faleminderit miq të mi. U bavon me gjithmense u bu. Faleminderit shumë. Edhe na Zotrin Nikola. Ju rrit Zotin. Natën e mirë.